Mëngjes Drekën e ha me rrena, hajnë tjerë e Mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se erdhët ju këtu në sallë dhe ju para ekraneve televizive që po ndiqni këtë event dhe në këto momente sapo ka fillu edhe një prrallë me tupan. Është emisioni 75. Sukses. Salla është e vogël, publik për ditë ma shumë, në mënyrë të organizume, falenderojmë që ka ardhur dhe shkolla e vetëmbrojtjes Kosova me mjeshtrin Sihing Halil Beqiri. Faleminderit. Mos mos t'hupim kohë, shkojmë menjëherë me Kalemin. Hajde Kalem. Vallai bre Valon, me mujt m'u martu edhe një herë zotit ma shumë se kisha dasht. Nuk shkon kështu gjithë, edhe një kum bo do vjetë, kur s'ja mush menen një babë zeze, si jam bo për martesë, s'ka. Ku po din, po ti që je bo për martesë. Njeri po ngushtues, po di shka i thet, thash pe ni që jam bo për martesë, thash një farë, s'po di thash qysh me thonë një farë kroje, një farë sikleti, thash, ma shkurt thash jam bo për martesë. Shka ka të bëj, tha kjo me martesë, ata pas kanë gjitë zhuga. Ha zhuga? He, shka u bo? Të ma dridh dikush se kum lo me dridhni. Nona. He, nonë. Po, po, hajtë se e kry. He, në se po të thamë diçka. Qoftë se të merr njëherë molli për babën, dije që zhugën e ki. Veç ka kontrollov te mjeku se të hiqet. Hajt. Maru ko nonë zeza, sare merrke molli për babën, shkoj ke nxirr ke dhamt, aja zhugën e paska pas. Bile njëherë sa pas farë, baba një muj ditë te shpia. E nona s'kish pare me shku te mjeki, më shku ja kom pru mjekin te shpia kon. Hinë në sallon, tha dil tha biri se tha s'un më qëndron ka ta hjek dhomin. Thash po në mund nonë, mund s'ku më dhim, thash ty të dhem. E jam dal piru jashtë, a munu mjeki m'ja hjek sallon, s'ka mujt, a munu edhe në kuzhinë s'mujti m'ja hjek, janë hym të në kat, a munu edhe atje m'ja hjek s'mujti, mi nxjanë zurë në taras atje. Kur dul poshtë, thash nona të dhimti, tha boll vallahi. Tha rrojt, tha që ka qe kish pos, tha le që më ka dhimt mu. Le, tha që më dhimti mu, tha po doktorit, thash vallahi nashta se ka njëherë më vishin ka dy zona. Thash vallahi, kur të nisa ty të bërtit atje, unë e këhon rësha, më do keq i mu kopë më dhemë. Ej, kallzona për veti, le mos na fol më për. Shka të kallzu, s'po beso baba, po atë ku be din ti që e bo për martesë. More, njeri babë, s'po di shka i thet se, Ai gjonja gjo, edhe kur pi vje vakti pe din janë me tre fakulteta. O bir tha me gjet po ta gjoj. Po tha si të shet ty, tha lyp edhe ky tjetri. Thash o bab me të pone se kaja, thash nuk lyp hiç, thash mos s'ka lyp deri tash, nuk ma merr mendja që s'lyp. Ku pe din tha ti që s'lyp, thash pe di se kur jam kone çaban tu shtoshin gjoja për ditë. Si që dha lop ti bëjke ka dy vjeta. Sa ke mujt ke shit, thash edhe s'u pakojshe. Pej si të nrruhash çabanja hi ky tjetri, thash veç minus je dal. E kom ro kry dore në spital dëgri. Kur shkoj atje thash doktor me ma një udhëzim që më bo për martesë. Tha ja vallai tha pa po të kontrollu tha s'guxojmë. E çova xhamperin tha ja tha nuk do të tha xhamperin me çu tha na vyn tha gjaku. Tha na vyn e madhja tha dhe vogla. Çka po thonë më zot. Ma pronën atë farë tashtën thash ja nëse juve po vjen marre thash do me shku dika tjetër. Një çik tha, një motër me disa nënë, tha, ishme së vëndër shumë, tha se si të ftofet, së ne të kontrollojmë mirë. Thash mos tani në se para sile ja bie. E jam hymë të të në kanë taras. Ata mjek për funi së më poshin hiç. Thash edhe ti ngësh ka po thonë edhe ty krysanet e mia kon. U ankëshin doktorët në veti, thëshin ja rrogat e vogla ke me dekuni. Një tjetër pi thet këtina tha, hiç tha mos tani se sa ta kem ato nalt tha na i don tha riskin, tha s'mërzit na hiç. Thash vallahi me temin mos rri hiç, ha se të voglën e kum dati qysh po të mohën s'o punë me kry kurqysh. E kontrollun dul rezultati 0 me 0. Tha ku pe din tha ti që e bo për martesë, thash, pe di se pe ni thash një farë kroje, një farë zhuge, një farë shëreti, thash, tha. Jo tha zhugë, tha paske. Thash ani pra që ta të martuni, tha zhugë pas kanë kredit, një shojnë gratë shlirë. Tha qërëshka, shko te vllazrit Mziu, tha se ata kanë pas zhugën një pityne. Tha ta nashta ta bëni qare. Ju më shku atje, po ata ishin krejt njëjtë s'pin gjofke njeri. Ata s'ish mirë m'ja vlu emnin vllazrit Mziu, hiç për vllazrit Balusha, krejt laramona ishin. Kur ishin kohë të vogël, e kishin hongër një kiliker një pityne. Pesët e kanë prej dhe e ka qillu cili e ka. A pe po ma dridhë Nuna, apet. Ha? Po, po. Po thet më mësu te doktore se ja pas kanë gjitë zhuga. Shpejt ta pas kanë gjitë, bre. Ani, hej, ti s'ki nevojë hiç me ardhë, veç merri ato zarzavate shtini me një kese, e unë ja çoj doktorve. Haj, Valon, po shkoj se... Si të ftofët ata s'mi pranojnë. Musha me ja çu sahura. Natën e mirë e bofshi. Atëherë, pralla veç sa ka fillu, rrini me ne shkojmë me bllokun e parë të marketingut. Derisa ju të shihni sponsorët tanë, na do të freskohemi me pak Jafa Champion. Marketing. Jam prapë në emision, vazhdojmë me Shumajerin. Shumi. Schumacher. Veç pak, veç, hene be, valën ajo të po veç me një dorë jem tu lujt. Ku e kam re dorën? Veç pak se kërë kum ves kostumin, pas ta harru me vnu dorën, s'ta është vena, veç pak. Ej, Po valën po këtu e pas ta po, po veç shumë qelë, ca pas ka lujtë më qelë të ja, që s'ki ja zonë. S'po më bën shumë problem, valën, se tash a kum vnu qit zinxhir pe lidhi. Ja, s'pe bën edhe për rigati, vallaj, se a keni që thojnë, punën e sotit mos e le për nesër. A te na shqiptarët punën e sotit dhe mos e le për nesër, pa shtyje mas një java, në muj kurrë mos e kry, hiç, hiç që sajna. Po, bile, sot u çova në mëngjes me këngën e gjelit, kanë 12 që atëherë dikur u çova. Që që, gjeli kënon pak ma herët. Po, po, gjelat kënojnë ma herët, po ky gjeli jem, këto e kom të inçizum, ky kënon kur t'i thëm unë, veç plej ja nis kënon ky, se s'jo në atëherë, është o kem. Nejse mo, që atëherë në mëngjes kur u çova, pesh, po kërce telefoni, po shko gruja pe kap telefonin, pe thot ai, tha, më falni, a është i zoti i shtëpisë aty? Gruja tha, i zoti i shtëpisë është pranë telefonit, kush po dohet ty? Kërk e bi, që thojnë, e, e, e qenë me një koshtë, e s'un e ungjas me lift. Ja, be, që, nejse mo, se e, kish, kish marrë zemër, kish marrë zemër, ne, kur, pak ma vonë, po çuna valën, edhe edhe pe veshi këmishën, Tëk, ju këput një pullë. Thash, haj, çka ka ka bë? Tu dalë pi dere, shkrap është pi dere, met brava derës në dorë, u këput. Po nis na pe marr kuferin me shku, mu këput edhe ajo e kuferit. Pej sabahi, jam zërë me shku në WC, po s'po guxoj me shku, a valet. Po dërëm këputet, naj sen, vallahi, s'po guxoj. Nejse mo, tu nejtë që aty pi them grus, thash, fort mirë, be po dokesh me qëto syza. Tha, unë nuk kam vnu syza, thash, e, unë e kam vnu syza e po dokesh mirë me syzat mia. Thash, bile po të qet lame në gjak, po të qet që s'ki e zonave. Nejse u çu dikur edhe djali që atëre, pas një tri orëve dhe po thot, a bab, tha, pse more s'po ma bën urime ditëlindjen? Thash, qysh po thu? E po frikë e pate be tash, diku a pete ki ditëlindjen e, si ka një muj që e pate. Tha, qysh me nuk po ma din ditëlindjen e? Thash, pa e qysh ki, thash, pa ti kur je lindën jem konë ushtar, thash, bo, be, qysh me dit, se gruja tha, pa, pa, tha, bile, kur ka lind, kjo tha, një vjet para se me lind, tha, ti je konë ushtar, një vjet masi ka lind, je kthy pi ushtrisë, thash, po de, ani, me t'ja dhonë një statash, qysh me t'ja dhonë, e, thash, veç ma vonë, pi kthena djallit, thash, pa, pi kallzon ti, hallalli babit, sa vjet i ki, tha, 28 top, ob, Qysh po thu? E, qysh po thu? Qysh po thu? Ej, që tri herë tu përsërit. Pa, pa, të pe përsërit se s'e ka përgjegj, që s'ki, ai do të me përgjegj një herë mi thonë, që s'është. Thash, jelem, a pi kallzo babës, thash, çka i the pak ma herët, se bash i me pas dit isha knaq. Tha, o bab, tha, 20 vjetë sa ti bëj, tha, ka ke rritë e qenë. Tha, po jem rritë, tha, sa ti, thash, ja, ja, bash qenë, sa unë e si e babë. E, ti kënë, je. Thash, po kë ke bo mu martu, kë ke bo, thash edhe, ki mu martu, thash, ta gjonë, thash, ty baba një nuse, thash, qysh, unë e ta gjonë, thash, unë e ta zgjedh, tha, ëj, thash, je, nuk për thirri, thash, jelem, po të kallzova për nuse, tha, ëj de, thash, po çka ki, thash, ëj, ëj, po të kallzoj, tha, po jo, dhe dhe me thonë, Thash, qysh pa thu? Pa t'ja prap jetë më fëllë që s'ki, a se marë fetë e bone, veç edhe prapa, e për lypë më martu, thash, vëlloj, pa i po vesh të tuti më martu, s'ka hiç, qartë martu me jeti, që s'ki ja i zona, thash, ti, 20 vjet i ke bo, thash, tabelën e shumëzimit se din, thash, sa bojnë 5 e 6? Ha, sa bojnë? 30. Bravo, bravo, sa ki numrin zotri ma lëky, që e 5 ta qita, pa këto për veti që s'ki aty. Për sa ka të folë? A, për sa ka folë. Nejse mo, nuk e di atë tabelën, hajt thash që shqip, po hajt anglisht, a e din tabelën e shumëzimit, se se di ti e zuma. Normal që se din se çifti Ismet Biberit je. Dhe një besë një herë kur na kon në shkollë të mesme në vit tretë na kon pe vet prova tha. Ismet, sa bojnë 3 edhe 3? 45 minuta u kujtu, u kujtu, u kujtu, u kujtu, që s'kia, në fund tha 6. Ah, na të brëhërit që më duartrokitëm, ma, Ismet kompjuteri, Ismet kompjuteri, ne, atëherë duartrokit që se tash s'pëm len kja, veç, Qa si që s'ki është, tash edhe ty du të me t'ardhë marre, thash, kejt kushtet i ki, thash, e s'po mëson, thash, hej be, printer ki te shpia dhe s'po mëson be. A di ti? Thash, na këtë një herë një me shalice pa të mble, pej fillim katuni, dej në fund katuni, tu e shty, na konë se me neshim që dhezet në shtym. Thash, ti, a ti ki kerr, edhe del, thash, me kerr fryhesh me gjysë të vulën aty në kerr. Kur te gruja tha, për në me atë dalë me gjysë, thash, ja be veç në CD, kështu, çfarë dalë me me gjysë? Thash, a unë e traktorin e, kur e patëm ble traktorin e parë, e prënëm aty në bërështi në marak, le gjithë, më konë, hypa me groja dhezëm dhe qysh, gjithë ditën e lume, kum pa po kruga në përë aty. Pa dhe djali tha, ko ke knoshtë, a, pa ta knoshtë, pa ta shkri, më që herë gjithë ke nofta, më nalë, s'disha ku nalë, taj që s'ki. Thash, aty, qyre qysh i ki kushtet, thash edhe nuk mësën, thash, për ditë be qenë SMS-a, për ditë knoqesh, thash, unë për një SMS, Thash, u duft 30 vet mire nis, thash, veç me thirr dikë me pi çaj. Ti thash, a thuj në të vinë me pi çaj, ai thike këtij që mi thonë atij që ti thonë atij që thot atij që thot atij, SMS-a Aslanski. Thuj ti që ti thuj. Ai fundit ku me di çka i theka atij vëlla atje, ai pe atje i ma ktheke një gjakbërc maki. Që ndreke informata. Thash, A që njonin mes, ju kona të theke, mëni be vllazën, se mëni se vllazën një një, zloke me ronë belo. Aty është bëne mend, bë hej, pa e dini me ju përpara, pse gjithë ai njeri u ardhë në darsëm, darsmat e mdhaja. Pse u dush me dalë në qitë kodër, edhe me biskit, oh, filon, be, hajde në darsëm, ti, që ato, që, ai që ka dash me një, të ka një edhe 500 tjerë që s'ke pas qef mi thirë, tu ka mush darsëm, aty spit, s'ke pas, ka me livrit. Oh, veç, veç pak. Dhe një mesazh. Po ma, pas ka nërë mësit me lyp dorën e djalit. Edhe e komenën me t'ja u dhonë, ama veç shmajtën kom ja u dhonë. Sigurimi jonë, Gulla. Do me thonë kjo ishte një hyrje spontane rapide në skenë. Faleminderit të ra Gjerman të të Zotëri Gani, ti pe di normal me Ramën, une isha tu menu, a me menu, a mos me menu, qysh me kalu kohën e lirë normal në përgjithësi. Edhe kur po thotë Rama, hajde po shkojmë në party. Thash, jo Rama nuk po shkojmë party, se thash, atje bojmë atmosferë, na jem atmosferë, na bojmë sene me vlerë të rëllavic, mirë pa për një qast u paraqit Haxhi Molla Pishmoni, i rash pishmon. Edhe, edhe normal i thash Ramës, hajde po shkojmë në party, tha hajde se në ora 20 është party fillon. Thash oj tërëllavic ku ke pa more orë deri në 20 thash ora është deri në 12 një dy tre deri në 12 a pet fillon prej njëshit deri në 12 tha ja ka deri në 24 thash e tërëllavic parameno mas një 10 vjetë të veti kërë sa është ora i thu ora te ku ka 53 e 43 minuta, do me thonë sa numri i komës. Veç po hec ora të pora, po rritet ora. Parameno me të vetë mas një 3-40 vjetë dikur, sa është ora zotëri Gulli, thu. Ora te ku ka 523 e 430 minuta e 528 milion e 428 mijë e 524 sekunda. Kur të thojnë ku, ku hala sabat e koka. Kërë Edhe mirë, tash po, po dojna me shku në party, thash hajde dojnë me prit me autobusin te autostrada. Edhe kena dojnë në autostradë pe prit me autobusin, një 3, 4, 5, 6 muje, pretëm nuk veka autobusi, më të ranu, për shababën tem, në 5 muj pretëm në livadhe. E pse nuk keshit nëpër livadhe? Po të rëllavis pak, a thonë a shumë thonë që që krejt Kosovën kina me shtru me autostrada. Bash ka qaj livadhi i bike autostrada, pa nuk e kishin shtru, tani dulëm në rrugë kryesore. Edhe, po, thash, livrit, livrit në i kerr, thash edhe na hypa, për edhe mu edhe Ramës. Thash edhe nëse s'ka ven, bile Ramës mi hypu në e vi, thash, Ramës hyp, thash, bilone vi mera në oldish. e të rëllavic, tash shku me mrrinëm në qendër të Prishtinës. Edhe kur po hecmi ka nëna Tereza aty, ju kish ngjit nënës Terezë një farë tërëllavicë një çikë qështu edhe në gojë i bëjke diçka. Po shka thash, o tërëllavicë, ruj dhe po qene kush. Tha ja, ja po du m'ja hek një dhëm se kish krejt dhëm të arit e tha shumë më pëlqin. Thash merrja edhe një për mu tërëllavicë. Ja ka ngjit që më farë, ha? Kop ja ka hek dy dhëm, thash, a ma jep njënin mu, tha hape gojën, ja kom hap gojën. Ma ka shti një dhëm guhën edhe një dhëm tjetër e reke së kërë qeke, tik, tik, tik. Dhe me thonë unë e bona një dhëm tarit edhe i thash Ramës tash unë edhe, edhe hekrën e, e ha. Tha e han hamamin. Tërëllavica. Edhe tash mirë mo, Rama për thot, hajt merrja edhe nej dhëm për mua, për nej dhëm qasit hekrë tash rujë se kjo tërëllavica po dan me qitë dhëm të vetë, ja kom qitë nënës Terezë, për ja hekin një dhëm qështu, ha, ja, ha, ja kom qitë qështu, kur për këshyre e shpellë bo që aty në gojë, Kur e kqyri këtë protezën, ja kisha hek nënës Terezë. Ja dhash Ramës edhe tash po hecmi, po shkojmë ka biblioteka kombëtare. Kur pe kqyri një djalë edhe një çikë që është ishin ngjit gojë për goje, fytyrë për fytyrë. Thash e tërëllavic, runi pe kqyrmi, ajo çika veç bejke qështu. Thash mos janë të rekë, këm shkoj këm thonë në Ramës, ka pe t'ja djalën në ne pe kapi ke çikën e ngrej me, këna ngrej qështu nuk është ka qenë. Hapi ngrejmë edhe një herë u shkaqën, kur pe kqyre e djali e kish zgat guhën që ka. Pasha babën të. Pe kqyri, pe kqyri ke çikën e kish met goja hap tash, aj tërëllavica t'ka met në sen në fyqët, gjithë këtë guha që, tha jo mëre, a djali tha më në penga, se se në shti ke guhën të mrena. Edhe kum shku ja kum nxi, e kum hek një tel të biciklës, kap. Thash tërëllavis, qyre thash tjetër herë, nuk i nal gjinën rrugës me guhë të gatë, me tash di guhën me, me hek prej fytit, po me tel të biciklës e hek prej fytit, çka të kenë me nej koca nej sen. Mirë, tash po ecmi ka biblioteka që aty, kur po shoh që atje një djalë një çikë qashtu gojë për goje. Që, që ka, apet edhe një djalë me një çikë, Ha, ta shumë ranë, me një djalë po më thot, ta tënë ditën vinë, mësojnë këtu ka tre, katër saat student ata, tani për më argëtu, dalin mas bibliotekës, ta që është vetë gjithë, ta. Edhe tash, o më ra mu një ide në men, thash t'ja marrë krejt oborrin e bibliotekës me qira, atij drejtorit bibliotekës. Edhe e mora krejt me qira, edhe tash e shkrujta në letër aty, E do me thonë, 60 minuta kushtojnë 20 cent kush don m'u ngjit ashtu gojë për goje. Edhe plus, plus e kanë ka një tel të biciklës gratis nëse ju jetë një gunë në fëta nëse. E unë tash po shkaj, po shkaj se kam me ndru ndrimin atje dhe do të me marrë ndrimin. Faleminderit. Mas disa jave pushim na vje edhe Elhemja. Hajde Elheme. A e din ti, Valon, edhe ti publike e nderume se në këtë dynja çka s'të bën vaki. E unë jam gjyshja e vakive, se Shukria është nona. Ka e konë kështu dhe Elhem që e hup? Jom konë i kum bo do zbulime astrologjike. Në burg po ku? Pse a ki vra Tahirin? O jo jom kon për kanëp, se me pas vra Tahirin e kisha çliru në rend t'parë veten, tanaj Shukrinë, tanaj krejt mahallën. Po na mjellëm shumë kanëp. Edhe është shumë bereqetli kanëpi. Qysh bereqetli? Qe qysh. Njeri sherrit s'din kurrgjë. A t'ju kallzoj edhe juve se edhe ju të sherrit po m'duket jeni. E morëm e punojna tokën mas pari. Edhe i morëm farat e i mjellëm ka pesë gisht se qështu nërmjet. Tanaj i prashitëm edhe i vaditëm. Ai rritet. Kur të rritet, e nxjerrëm masanenaj, ajo i ka dushkat e mëdhaj, në të naont. Edhe e morëm qëtu, ia krasitëm dushkat, krejt. Ai stapi është i madh, dy metra, tri metra, sa të thush. I bojna bashkë ata, i morëm me i lidh. Tash, kur s'kena diçka tjetër, e morëm naj hallahëpke, naj dizga, çka të na qëllon qështu. Edhe kur të lidhëm ato, e qesëm me vjerrëm, dikun mu terë. Si të teret ai, tanaj e morëm edhe e shkunëm për dyreko. I bin farat, me dosht i mjell, me dosht nuk i mjell më. Edhe aty tanaj stapat i morëm i qesëm në tokë, i shtypëm, edhe pej tyne i morëm fijet, i bojna qe qështu, kanëp. Edhe kanëpin djali jem taj munesh me përdor për çka dush. Munesh për shembull me lidh dhinë, me bo vig për tel, munesh me përdor për shi, munesh Qysh për shi? Që për shi? Po kur të bje shi, kanëp, që thujnë, po bje shi kanëp. E me bo mos me pas kanëpin, qysh bje shi kanëp, tanaj? E morra vesh. E, për qata. Tanaj mundesh edhe me shit, për shembull. Mu ka ndodhë kështu një dite. Qysh jom konë tu punue kanëp, veç kur të ardhë te kapixhiki një djalë. I kish pas do syza të zeza, qe qëtu, do flokë të zeza, qe te qëtu, një vath e kish pas qëtu, një plot vath tjerë që qëtu nëpër vesh, një jakne të zezë te qëtu, do farmerka i kish pas pej qëtuhit, edhe do llapçin të zi qe qëtu. Edhe po më tha, tha, aj hallë, tha, a po ma shet një kanëp? Thash, po djali jem, qysh jo? Jom shku te kum zgjedh një ma të trashin, ma të mirin, 2 metra të gatë. Te kum shtjellë qëtu hop hop ndër katër lloq edhe ja çova. Thash qe djali jem. Tha jo hallë tha ti na le kanëpin tha mua ma dushkun. O po pasha zoti se m'ke pshtue. Se qaty ku pe la. Po shkojnë lopt. I kum pa vet. Si te han qata dushkun jo me shku me kullut. Po po shtrihen kokërr shpinës komën mi kom ah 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 qe qështu. Edhe qikjo lopa që knena ja bëjke kësaj knej. Ej lopa, qyra a ka bari qaty be, hajt pështillma një. Kjo lopa knenaj, nuk e ngojke qa po i thot, po veç bëjke qe qështu, edhe ja niske knojke. Hej lopa lopa, Mr. Lopa lopa, hej lopa lopa, he Mr. Lopa lopa. Edhe mora dushkun ja çova thash ti pshtoj lopt. Ja jepa dushkun e mur djali e kqyr na ton kiton e begenisi tha pe blej. Thash ani unë ja dhash dushkun ai ma dha ni zarf. E mora çela zarfin ue. Ha. 40.000 euro Valon. A djala, po më doket gabim i ke bo hesap qëto pare se veç 40.000 euro të kokan. Veç kur u kthy ka nxjerr edhe 1000 tjera, tha holl nuk kam tjera, tha edhe një edhe 1000 euro qështu. A pe sheh more Valon. Veç dushku 41000 euro. Po me bo me ja shit ato kanëpin krejt 2 metra. A pe sheh sa bereqet lek është kanëpi. Po për shka qaj dushk? E, qaj dushk që tash ty të kallzon holla, po kurgjë, kurgjë puna e dushkut se, se na knoqi, e na ka, na ka bo harmonin familjare bre na ka ndreq. Tahiri jem u, u qefleis, u knaqëm, po më dënë, o zot, o zot, ka të cilët më dush, dush mu, dush Shukrin, dush renë e Shukris, dush një trup mëlle që atje, dush lopt, lopt, dush Tahirin, dush dyrt e oborrit, dush trëleksat për jashtë, veç kur jeni hi trëleksat mrena. Më kanë kap që që të përkrash, njoni orë me mi kap kom, tash mos mi kap se i kapi vet, këta më kanë qu përkrash, unë i çova kom përpjetë edhe të më kanë shtin kerr. Edhe drejt e më kanë qu në burg. Si më kanë qu te burgu, ardh një grua e ma vetë edhe po më vetë, tha, oj hall, tha, pse tha me mjell kanëp, tha, sofi tën edhe me kun punon. Thash, hollës unë e mjelli kanëpin, pse qa kujtofte ti me mjell, sinxhir aty a? Me mjell një asi rrumullakut sinxhirit edhe kur të bin me bi sinxhiri komplet. E jo bre, çfarë policia analfabete kena por zotin. Thash edhe me fitu fitojna 20 për veti nali se jena këgja kallabllak te shpia, 5 ja jepi Shukris, tjerët i shes. Thash edhe me punu, punojna me krejt familjen, qysh është adeti? O, Valon, si ti kom thonë, punojna me krejt familjen, t'jenë shkue, krejt familjen ma kanë ma kanë arrestue, thash mos ja kap një kom se ata i qojnë vet, edhe ti kanë pru, edhe ti kanë pru, krejt në burg i kanë shti, bre, aty në unë t'ja kom, po, Mos shoj, mos shoj. edhe, E tash, e tash, çka do me bo? Tash unë s'po bëj kurgjë veç po shkoj pe deshi qit garderobë edhe pe pres të kryhet emisioni. Kurgjë tjetër hiç. Qështu ku të mjell kanop, kanop pis. Atëherë, vazhdojmë me studentin. Çu prej gjumit, e? Çu prej gjumit se në emision je? Alo? A ki mësu të natën që s'ki fjeta shka? Jo bre ja kojsha, nonës pi thet baba, tha, unë thash si tutna kërkuj, tha s'ni për kërkan, thash ka dalë bab, thash ti a din që unë tutna natën me flet vet, për një me Valon unë shumë tutna me flet vet, gjithmonë flej me babën edhe me nonën. Bile ne mje dyve flej veç Shumë hjeki pej babës, Valon. Pse? Se shpesh më përdor në vend t'jastakit, a be din. E ti hangër dreq një ditë tu përlajtën e me veti. Pi thet baba, nona babës, tha me si s'po merr vesh, shka po tha, shka po tha mën, tha unë po shkoj te vllazni jami. Kur tu kthy baba tha, ku bre, tha, hajt veç dil jashtë, tha nguxosh, tha tani sheh shka bëhet. Edhe ty thot ju ka kthy nona, thash, hajt ta shoh çka po bëhet ty thot qito fjalë, Valen. E kena një sahat na me dang, a din? Edhe veç ka bo sahati dang, ta pret nona babën bak ding, baba knockout. E tu në zënë mi në dhe në dhetë, a din se veç unë jam me shkolla të në shpitem. Edhe baba, baba po the, tha, shko u bo për tha që ma qarrut synin, thash, që baba, se një të dongun qira, thash, filloj runda. Edhe nonës që prit, ke mu kry 10 sekunda, hiç. Veç tha, u kry, tha, unë shkova te dajt, dhe shkoj nona te dajt, qështu meta vet, ta natën s'kum flejt prej tutës. Po çka u tute ti o student, ti babën në shpi paske pas? Po çfarë shpije më babën, ai baba është ma tut se une, ai sa sa herë që nona të shkon n'apshinë vet atje te dajt, baba ka me shku te ajo kojshikja përballë që e kem, me flejt me to, se shumë tutët ai nuk guxon me flejt vet. Edhe qështu meta vet, thash, e bona zemrën guri, thash, le del ku del po flejt vet, si jofshi, e shuka dritën, taman kum dash me mshel syt, një zo n'korridor, Thash që në student çka me bo, po që na ka dalë valën se unë e kam në rkaoq e moj një dy pras nevoje, u qova e mora kifle në rkaoq. e shtina n'goj, thash, a din që kur tutna fort, mos m'u ni bërtima, mos m'u ni hajni në korridor, po nis na ka dale, po eci, kur bajke diçka në korridor, të bërlof. po eci edhe pak mas një 10 sekundave apet, Të bërdof? Qështu të i bëvish, ku ka bo vu, thash, ha? Edhe thash, le del, ku del pe qeli, del, ku, ku e qela del, vëllën maqina te, sa me kish pas del dhe ujnë. E u gëzova, thash, nëse maqina te del dhe ujnë e parë, mu më shku në zërë në centrifuge, derdha dytin. Thash, e më maqinë, thash, ti teshat e para i lajte, thash, po çka me ba dytat, helash të kanë ba. U gëzova, hina me ra, thash, hajt, tash u shlirova, po hi me ra, pe shuki dritën apet, qysh, nuk di gjan, vish kur mu ka zbardh, trupa. Mu ka zdrit krejt, thash, ah, që tash student e hangre. Po thash, Qëndro pak student, shi qa me bo, ti pej lkurës së ndel, edhe i kum tha unë e unit, thash mirë, e ki qashtu, qëndro pak, thash dal, të qeli dere t'ja kaj, nëna më ka paso, tha, kur të bin drita në dhomë, se të djallën, sa e kojshia vjen vënd për punë, a din, e drita të kerit bin të nësë, vetë të gëzova, dola në dritare, pesha e kojshia hana që ka ndriçeke, po ma herët s'pat hanë, Pesha hana jep kesh migovac në djathë. Kur këqyri valen një këshim pas qa tre filu dritat ati në këshis, njëna dritë këshir kenal, njëna kështu dritë ke një tri katër shpia. Edhe pesha hana ndriçoj ke ish, ish hanë e plot, valen ish, ish, ish natë baksuze, nata 13, e premte valen, lumë pralla me të fana, vëdin, edhe qështu ti tha fjalët e mia, po vazhdoj, pesha i ndriçoj ke tri shpia ja, dritat e kerrit, a hana ju bike, kështu ja hupke hijezimin, a di çfarë ndriçimi i mirë. Duke vazhduar, duke shiquar, pesha po qile dritarja e katit dytë kojshikes edhe dul baba me fluturu, edhe interesant që fluturoj ke valen, baba që knej, hija që knej, edhe kur kanë fluturu dytë kështu të portëp, ara hija mas pari baba për mi hijen. Edhe u gëzova që ro baba për mi hijen, se bota dhe mi hijet vetë, veç nëse baba thej kamën se hija kështë pas kamën mi kamë, qështu. Bile më kujtohet Valen a kon diku në ora, ora 6 e gjysë, qështu më duket. Qysh ku e dite 6 e gjysë? Po e dita Valen se si ka ra baba me hije të vetë në tokë, a din, për herë dongu i sahatit ka ra, edhe a dala e kojshia e nisi peshan babën, s'la sen pa e tha. Qa tu së ndërova, u nervozova, bona, thash, dal e ta baj rezil atë kojshin, e të, të fy, e t'i tham fjalë ndyta, e ta shaj, e ta shaj, thash, turp të kesh. S'po të vjen marrë, thash, do të me pas pak kulturë. Nëse valën qështu një dy sahat e shajt, a di s'kum la sen pa i tha, edhe shkova e mora babën e çova në spital jashtë në më në gips, edhe një javë ditë i kum dha kifle rat. A ne është tash ma mirë baba? Ha, tash mirë u fart, tash bja kiflet në mëth vetë, u knaq. Hu, valën po shkoj se nona e ka çu babës sahatin aty në dhomë. Me bo, me bo, me ra gongi, pacientat ma rrehin babën, lesh ma bojnë. O, ka të dhe sonë të Aslan? Valena thirre më duket që tash mua më thirre atë për dheza diçka. Hajde Aslan. Erdha. Hajde kallzona diçka. Kallzona diçka se kesh unë prodhimi diçka e çdo javë me kallzu diçka. A bën mos me kallzu kurrë veç me najt me kqyr çkninaj. Ani pra ma si ski, dil Aslan. Shqiptari si s'ki dil. A çdo javë të të pru tekste këtu nuk thu dil hiç. Ja nuk po dal Valon se i kom bo urimet e përshëndetjet je po filmat vizatimor je po i kom bo top 10 barceletat ma të mirat. Tash unë i kallzoj ju i ngoni edhe komentet i çoni numrin 049 10 20 30 lajmërona unë je po Valoni. Po shkona me barceletën e parë ku janë bretkocat. Je shta s'muna Valon se keshim e shta. Po po shkoj me propozimin e parë. Një dhomë je për një jod, Nastradin je për leci. Je për Nastradini. E veç të një plak Nastradini, sa vjet e ki Nastradini e këse kryt i thet 20. Mas 20 vjet apet qatë dhomë je për në qatë tod, leci je për Nastradini, apet ai plaku vet Nastradin, sa vjet e ki je, Nastradini i thet 20. Ai plaku i thet qysh be para 20 vjetë na the i ki 20, apet po thu 20, Nastradini i thet po burri një herë fol. Që që kjo, që kjo, që kjo barceletë ka marrë çmimin Oscar, po nëse kjo s'ka mujtë më shku me marrë, ka marrë një djali dojtë vetë. Po shkojna me propozimin e dytë, me barceletën bretkocat. Je bre qëta s'mi me kallzu se kjeshi. se shumë është. Po shkojna, një dentist, një grua ulën që të, që është Në gojë mshel, i thet dentisti, hape gojën, ajo gruaja i thet, e hap gojën, i thet faleminderit shumë. Dentisti i thet, se po më thu faleminderit, se thet burri jam kur s'më thet hape gojën veç mshele. Kjo barceletë ka marrë çmimin e parë në Fushë Kosovë. Barceleta më e mira në Fushë Kosovë. Po shkona me propozimin e tretë me barceletën bretkocat. Je bro bo bajat që ke mo bretkocat. Special. Kjo barceletë është prej shtëpie. I na konën Aslami Beqiri, shkum një lokalje për një kafiq. U ulëm erdh kamarieri, tha mirë dita, thash a ne, tani shumë ulën që është. E veti Aslami çfarë do me pi, Aslami tha do ujë. E veti Beqirin ti çfarë do me pi, edhe Beqiri tha do ujë. Kur më veti mua tha çfarë do me pi, thash që unë veç ta doj pruna me pi ujë. Ai çaj. Që kjo barcelet është, është përcjellësja e parë e barceletës dytë. Ka marrë çmimin. Tash po shkojna me një barcelet tjetër ku është në vijim barceleta e katërt. Është, po, kjo barcelet u nalën gjysë atore, ka nalën gjysë se u, u dalë shumë e kesh, m'u tut për popullatën, mos po desin gjysë atë kesh. Jen kanë dy shok, njëri e ka pas kamën e thyme, tjetri babën Gjermani, Valon. A po vazhdojnë? Edhe kjo barceletë ka marrë çmimin përcjellësja e dytë e barceletës parë. Tash po shkojna në vijim me propozimin e pestë, kjo barceletë është për Valonin normal. Valon, çka bën bjendina kur çohet prej gjumit mëngjes? Se di normal. Çka bën? I vesh teshat edhe shkon në shtëpi të vet. Jo, i vjen burri e çel drerën se i ka ardhur ndërrim tret. Punë sa ta. Mirë, po dalim te propozimi 6 kjo barceletë është me spot Valon. Që të jenë konë 17 bjendina të një diskotek të prit me hinë mrena, kjo bjendina që të e ka qitë dorën me qitë bjendinën që të, a kjo bjendina e treta që të, ka pas me shti dorën që të veç ku ja ka shti kjo dorën në xhep, të ka marrë telefonin, të ka marrë bjendina dhe ka thonë Allah, që një shek i kësona bjendinës që të, ku një që të një rejtori ka thonë, se s'po hinin mrena në diskotek, ke të bjendinat i kanë thonë, pe presëm në një se këtë po thet në 17 nuk lojnë me hije, vash. Tash po shkojna, na ka ardhë dhe fundi, domethonë na ardhë te barceleta e shtatë. Kjo barcelet, normal, është, Valon u konë keksi Margarita, u konë krem banane njam edhe jem konë ne. Unë që të jem konë. Kjo barcelet e ka marrë çmimin prova me të panë. Tash po shkojna te barceleta e tetë, i kena edhe dy barceleta tjera, e tash pe kallzojna barceletën me bretkoca. Jenë kanë dy bretkoca, njëna është me bekine gjelbërta tu rrezit, a tjetra me pembe. Nuk i përthekëshin që të. Tur... Një çadër që të tu rrezit bretkocat, ja ka nis me ra shi. Qe bretkoca që ja ka bërë kësaj bretkocës, hajde hina n'ujë se po na lak shiu. A, këshill që muzikë! Han. Na lëkshin? Çka ke që kjo? Që ke ke fore me kesh be? Se me, me bot, me bot tekst, jes për ka fore. A ngut fore kesh një burrë për ditje, të qa me... A ka një shqiptar që nuk e di çka është Big Brother? E ftojmë Big Tonin. Hajde! Ha, teshlicje, valloj, teshlicje. Qysh ja nxjerr ky njerit fjalë pi goje si, si, si teshlica baskijet. Pse, bre, pse po mësi me folë qenina? Big Brother, populli vdisht, populli vdisht. A i ke po, i ke po ti, i kom po unë, i kena po krejt. Çohen gjysë nate. Në gjysë nate çohen zoti i vraft, kujtojnë, kujtojnë që na s'pi shohim, a di se u bëjnë terr, në shohim asoj dritës të kuqe, të verdhë, kamerat. Çohen gjysë natës, shkojnë te frizhderi, shkojnë aty kuzhinë kishe me pi ujë, E çelin frizhderin? Të rrasin codilën, ça të gjojnë frizhder aty? Edhe aklin bre hojnë aklin, flak, pi frizhder të hojnë. Big Brother, u bënë në rebelat e Shqipnisë me pas Big Brother, qëre ti? A një, a i ke po? A i ke po që të dy të reja që në hi? Zoti i vroftë, ku, ku që... Qeli kisha bu? Flak me rojev kisha nxjerr, një kisha lon, hiq. A i ke po çfarë janë? Ani, po që, kur farë Big Brotheri s'bëjnë këta? Kur fare hiq? Po që, si mi këqyr do emisione pa lidhje? Po që, a i ke po këtë inën, këto që qitën? Po. Me këqyr ato, thu ti je tu këqyr njerëz të humbër. Pash, a ke po, ku viqi, ku pëli? Ai me këqyr kështu të nime, e mirë, kështu e bukur, po pëdaliz, bre. Ku viqi, ku pëli? Tani, a ke po tani kjo, Dreqi. Olsi. Olsi, ky ky, a ke po Olsin? Therc, çfarë therci? Si ardh? Veç mezi s'pret m'u lëshu muzika, si të lëshohet muzika, veç ka një pshtetet femnave përmas, kishe kurgjë. Kishe në që të përri, zoti e vroftë, e, e dojti këngëtarin, e dojti pi t'fejumit. Veç ju kthy, ju kthy, he, erdh, erdh femna vet aty, t'ja qitën atë gjomin përpara, kjo ngjet aty, Sytë e pisit i ka veç e këqyr këtë rëtër. E që a ke po? A ke po kur i tha jo? Ka marrë fund çdo gjë. Me demek, shnet e ki. Zot e vroftë, tu më mitu mu, tu ju dëk vetja tina Tony Montana. Mundet me bu me femna çka don. Të vetmin sen që ngjasojna unë e ai është që me femna flejna, a me gratë tona kurrë jo. Po jo be, po pash... Ama, une, une, une nuk jam si ai. Une s'ju ngjitna femnave përmas. Ja, përmas jo. Jo vallë. Po të bën më shumë të nervoz. A të shlica që je qysh mi nxjerr fjalë. Që më nevrikos, më nevrikos kjo, bëllica. Ina. Jo më Romina, Romina. Zoti e vroftë, çdo javë që e qesin nominim edhe kush që e qet për jashtë s'ka. Më ka mush menja është e këtyne Big Brotherave. Pas, a, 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 kisha bu? Ja kisha bu, e kisha shti fikalli vetën, vetën dikun, edhe ja kisha bu Big Abla. Me këqyr ato edhe këtë Arbërin si mi këqyr lajmet. Pa lidhje, kur far Big Brotheri? A, që më më knaq? Që më më knaq, që më knaq shkëlqimi. Qimi. A ke po për i meqëm është? A keni po, shport i meqëm, full, si me koni Shqipnis. Po që familje po, me këqyr ato si me këqyr emisionin Opinion. Veç jetë me nime, a ke po sa mirë e thirr kjo, Arbana? Shkëlqimin. Qysh? A qysh a bën? Hajde qimin në dhëmën e rrëfimeve. Zoti vroftë. Zoti vroftë. Zoti vroftë. Ta e qëri ti? Emision, aty, ke shqiptari aty këshirë, je pralla me të panë mas një në banale. Aha. Gjuha shqipe. A ki po mas një na, kit kitrën me tatuazhe. Noqja. Noqi! Zoti vroftë na shqiponjën sa dihet. Na shqiponjën simbol kombëtar, ajo shqiptonjën më. Ka gjë, ajo kur t'i bëhen fëmija, ajo mundet me bë be që ju ka jep fëmijëve tamël shpanive, tamël zogut, pasha familje. A, që më më dhimt në shpirt, më dhimet ky. Titi, titi, gjina bre katonar, peze zotin. A ti qysh, ai shumë i sinqertë, me këqyr ato si me këqyr këtë emisionin Diçka po zihet. Pasha familjen. Pse? A ke po gjithë kallzon qysh zihet diçka, mas pari kallzon. A ke po qysh kallzon qysh zihet djathi, kallzon qysh zihet besa me inën. Kallzon qysh zihet, eh. Veç nuk e din qysh zihet noqi se ma të kish zonë. Qysh të... Besa, po të pëlqen? Besa, që Besa... Aaaa! Besa, qyre, shyqyr, shyqyr që e hjekën qatë Levnardin. Be, Levnardin, pe gjini, që që ka qitë për jota. Besa, besë, ne kom qitë. Pasha po. familje bë, unë të çu SMS-a, çka me bë të ditën, pasha familjen shyqyr që qitën se kom pas me hi si uri, nër tokë aty se s'po leshin me hi, nër tokë me hi, më janë nxit për flokë atina me nxjerr jashtë. Ma gari plak, pa jesh pis bre. E shtini çikën e Gilanit, këtë besën. E shtini me kajt. Pa jes, ajo e re bre, në 19 vjet, a gjami, ajo qaq din, qaq fle. Pasha familje. A ke pa, a ke pa mas nena, ka, ka 2-3 herë i do të me folë se s'pe marrin vesh. Me këqyrë besën si me këqyrë Euronewsin, në comment. Në comment. A, Big Brother, pa lidhje. S'po di me bu, unë e di në Tajland, kur kom lujtë në Big Brother, e kon ndryshe haber. Pasha familjen. Ja bre, që është një ditë të këqyrë, s'më pëlqen, ça me bo, ça me bo, te bëj vetë. Ti thirra shtatë gratë e mija, thash, a jeni të gatshme me bashkëtu atë, si ndjo, ka të krejt. Ti shtina në shpi, ti nxita kamerat, dy kamera i mora te konxha, kamera dasma, vedin, i nxita nëpër qoshe, një kamerë e mora te kompjuterit e besi, vetë i kom pas një tre mobila që i pata vjedhë në Luxemburg, s'më punojshin, s'më mi dekodu, ti mora kamerat e tyne ti nxita nëpër qoshe, qashtu, met një, një qoshe atje me shprast. Çka me bë të qita një Florent? A Qysh Florent? Florent e këshia jam, ai 24 orë këqyr çka po bëjmë na. Po thash hajde rrit qaty tërë Florenti i gëzueshëm më kall kret e nxita Florenti qaty, ja nisi loja. Qashtu që, mirë boll, mirë boll. Ani qysh shkoi emisioni? A të shlic bre, nxirrmi, nxirrmi. A pe sheh se s'po du me fol. Fol, fol. Qysh shkoi? Kur qysh hiç? Natën e parë pa lidhje. Natën e dytë, e natën e dytë janë nisën gratë me u bë të mençme. Theshin Toni po na shfrytëzon. Qyri magaricat mas 15 vjetëve i ramë me qenë të shfrytëzune. Natën e tretë, janë nisën gratë me filozofu, me fol pa lidhje, laka, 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 si gratë mo, t'jav nali drita, trak, në 12 natës tërë janë buna. E i qësha që ashtë i, i vëzhgoj shanter që po flasin, në nëse se edhe Florenti më ka zëke, sa i ka qef me bë fjalë. Të të, hët, një bëbrec. Pe fokusoj bëbrece, vrët një mi, ha? Kush i pruni këta, ka erdhën, deshta mi qitë me nërë, po ja, e bënin interesant, mini, mini, si, si mini, gjithë ka vër, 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 ai bëbreci e shkon lafazan, e shkon fërkaxhia, e, shoj ke bërtit ke, u bënin interesant, se edhe qa ke ma mira, unë e troshat, pritoj mi e këmi tavoline, veshin ata i mershin, i qëshin, qashtut, e një natë, tu kapen të përlajtë. Jo pe marrën që trosh, jo pe marrën që trosh, ky bëbreci është trim, i vëtër, po bëbrec, e, laka, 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 qaty, T'ja, t'ja, t'ja përgjysmoj kreditin. S'ja vlejsha ma troshat komplet, veç dy trosha, ja vlash, tu kapen për troshat, ja nisën më shajte me përlojt, qa s'folë si banale, tu bë, bë, ky mini nervoz të kopi bëbreci për flakëve. E, bëbreci zhak me të katra, sos më i me bërtiti me shajt. U bëna nervoz, të qes minin në minim. E nominova minin. Në me në fillim kur hini e ndroj, a di se sjellje risi, po, ai si mini bre, gjithë ka pishti ke hun. Është dike më nal, e nominova, po i rash pishman mas dy ditëve. Pse tash i ra pishman? Po qysh pse i rash pishman more valla, dola me shku në Safrabezin. Qa me po, o bëri full maca. 200 maca me mobila ndër të vetu aty, një pes, një ylli, mini. Tu prit si n'darsë me dal mini, para me ndo kur del mini si më ret, rak, rak, rak. Tu këqyrë cilës mi ra n'goj, nese, s'net e ki. E, na futi Toni rrena. Atëherë, rrini me ne se na shkojmë me bllokun e dytë të marketingut. Pas pak kthehemi me mysafirin tonë për sonte, për herë të parë kem pru edhe një rocker punky, Xhuxhi. Marketing. Kthehem prapë në emision. Ha? Është po që bërë. Ma shumë kom sponsor se ti. Definitivisht. Me një sonte një rocker, me një emën karakteristik, Xhuxhi. Mirë se ke ardhë. Faleminderit për ftesën. Sonte i kem ndru pak rolet, se zakonisht je ti ai që i merr në pyetje mysafirt, sot po të marr unë. Shumë mirë, për qato edhe ju marrë, me një fjalë tjetër, mu knaqë sonte edhe bashkë, mu shliru, me m'bo pyetje, je i lirë, deri në ora. Mirë që më tha me të bo pyetje, se thash me si ardhë mu knaqë për ashtu publika janë. Mund është më shku në publik mu. Po, perfekt, po kesh dhe i parë që. A ke dhe i parë po, publik? Emnin ma karakteristik në botë e ki. G U G I. Edhe vetë është krejt funky, krejt rrymë. G U G I, e dini kush e dini fizikën, matematikën, është ekuacion me dy të panjohura, 2x i ka, U I është tensioni edhe e, intensiteti, kështu që vetë emni yt po kallzon që është rrymë me dy të panjohura. Perfekt, si me ta pas tregu unë çka do me thonë Xuxi, ti vetë shumë mirë e the. A ti lidhe s'ki veç që ki fut vetë Xuxi. Absolutisht, jo vetë jo, jo, kom pas, kur jam konë ma i ri disa kojshi apo fqinj të cilët jonë ardhë dhe unë me trup jam konë pak ma i shkurt në moshën deri 14 vjeçare edhe... Do me thonë vjet? Para dy vjetëve. Edhe... 14 vjet e ka? Xuxi, Xuxi... Lem të kallzoj orë Edhe ka met si Xuxi, po disi ndoshta e kom bajt se u konë jo i veçantë, po unik, me një fjalë tjetër nuk ndëgjon çdo ditë ose nuk e ndëgjon si Vala për shembull, ose Valon po. ka shumë ajo është e po, me të vërtetë edhe unë s'kum ni kurrë kësi emni të rrallë. Kush ta ka lon emnin Naim? Këto ma ka lon Samia. jo ma ka lon axha jem, Meha. Meha. Mehedini. Emnin Xuxi e ka Naim. Naim Bunjaku. Naim Bunjaku. Edhe emnin e ki Bunjaku a? Jo mbiemri, po. Family name. Kjo veç t'jep me kuptu se çka do me thonë dikush që ka prirje për muzikë. Ka një zo karakteristik një prej ma të mirëve në Kosovë për me knu live. Edhe vetë fjala Naim do me thonë bylbyl i kongës. Për shembull si Naim Abazi, Ismet Peja, Naim Krasniqi, Naim Muqiqi, edhe bylbyli i Aleancës Naim Maloki. E yes. Mos t'ishe bo këngëtar, ishe bo shkrimtar për shembull. Jo, isha bo futbollist. Se ngjas një Naim futbollist. E di, për qata kisha dasht me kon i pari futbollist me emrin Naim. Jo shkrimtar, jo, jo diçka Për shembull dihet që shkrimtari jonë i famshëm Naim Frashëri ka qenë prej katunit Frashën edhe e ka shkru librin ma të njohur Bagëti e Bujqësi. Perfekt. T'ishe kon ti një Naim Frashëri i qytetit që shi, urban. S'i kishe shkru Bagëti e Bujqësi, po kishe bo një kryevepër, Butika Kafiqa. Bon. Edhe pse nuk diçka nuk jam farë vizitori i, i, i apo diçka nuk për lokale s'rri shumë, mirëpo që kjo ish konë modernja, masi s'ka bagëti e bujqësi, s'ka as nëpër katune mo, as bagëti, as bujqësi. Po, krejt, krejt, për me po pas bujqësi në katune, duhet me pas bujq. Krejt jena këtu. Krejt bujq këtu jemi ardhë, Po, edhe unë jam ardhë vonë Prishtinë. Në Gjakovë, tani në Prishtinë. Në shkollë të mesme? Po. Nuk ishe pa nejtë fort urt? Jo, jom kon i gjallë, i gjallë. Gjallë, të në shkojnë gjallë, se? Po, shumë e vërtet, kejt, kejt, jonë gjallë, marrin frymë, unë pak ma i gjallë, se qaja. Po, dhe se ka gjallë, ma të gjallë dhe pak ma të smut, ata marrin vërtetimin për Ata më shtritri. Ti s'je kon i smut? Jo. Cilit profesor në shkollë të mesme ki pas borxh? Borxh i kom pas një profesorit i cili më ka jap sociologji edhe cilin e njihni ju të gjithë dhe njeh i gjithë opinioni besoj edhe jashtë trevave shqiptarëve është zavendësministër nëse nuk gaboj për momentin ka qenë kryetari një partie e cila u shkri një parti ma të madhe është fjala për Gjergj Dedaj kryetari po ja kom kthy borxhin se derisa s'ja kom kthy borxhin pa marrë parasysh u dasht a ke mësu a jo u dasht borxhin njëherë me pagu mandej me shku e me kry me kry notën me marrë me pare pe asaj kohe ja kom nis Dallavere këtë kohën paret kanë vyt i ri kur je të vynë paret edhe veç a ka kush jep ti gjithmonë je ai që i merr veç a ka dikush që t'jep Ka plot që japin pare, po duhesh me ditë për çka pi lyp. Definitivt. Megjithëse s'e ke pas problem kurrë me bo pare. Jo, e kom pas një zanat ta quj, cilin, cilit ja kom pa hajrin deri diku edhe Këndimit, a po Disa prej zanate, po. Se ke jetu një kohë gjatë në Gjermani, thash mos je marrë me zanat tjetër. Po, kom provu me zdrukthëtari, po diçka s'më ka shku për dore, edhe kom vazhdu me, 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 me muzikë. A ke mësu zanatin e zdruktarit? Jo. Bile me drejtu baskia? Jom shku një ditë. Jom shku një ditë. Jom shku një ditë, kom provu edhe kom pa që s'është për mu. Edhe e kom lonë. Çfarë jete ki bo në Gjermani? Jetë, si çdo i ri që e bon. Koha jem në Gjermani ka qenë prej vitit 90 deri në 97. A ki pas raste kur ki hek për ushqim? S'ka pas të ardhuna ndihma e tjera? Po mere qysh jo fillimi ka qenë shumë i vështirë, derisa... Po edhe në qatë krizë, ki majtë maca shumë? Po, patjetër. Unë macat, para se me shku në Gjermani me të thonë drejtën diçka, kur i kum pa te bërllogi te kantat, i kum njek, ja i kum gjujt me diçka, po në Gjermani pahiri m'ka ndodhë me konë me një familje pak ma gjatë edhe me pas aty maca, e mandej me marrë edhe vetë një macë, një maçor, në vërtet një maçor, edhe prej krejt kësaj po du me ta tregu një histori me lidh, e, kur më ka thirrë një shok i jemi i ngushtë, i cili jeton në Londër tash Vullneti, edhe e, në qatë moment unë me të vërtet jum dasht me shku deri te veterinari, me çu maçorin se pa qef maçori diçka s'bëjke zo, bre thirrsha s'vika as kurgjo, edhe kur i kum thonë atij shokit tem që s'kom kohë me folë që tash se jom ka shkoj te veterinari me çu macen, apo maçorin te mjeku, ai ma ka po qysh be dje i ke shutirat apo ja u ke mshu ku i ke pa sot pi çon te mjeku, edhe u shku me një lokal atë ku shumë i famshëm u konë Mandala, edhe e, ja ka bo DJ-t nale muzikën, edhe ju ka kallzu aty 200 vetëve çka i ka bo vaki që Xuxi pe çon macën apo maçorin te, te veterinari. Qaq shumë i ki dash macat? Jo, nëse... Shpesh ka ndodhë mas pari ki ble ushqim macës, kur s'ki pas pare vetë që i ko n'unë, a ke shijen e mirë pashteta macës? S'e kom provu, nuk e kom provu me të drejtën. Jo, jo, bash aq keq s'kom pas met kurrë se ndoshta maca s'din me lyp, apo nëse veç ki naj kafshë, apo shtëpiake e man atëherë duhesh edhe mu sill mirë ndaj saj se me një fjalë tjetër duhesh mu mendu për të. Po, dhe ta shoha Ka kushtu shtrejt, bëjë kështë shtrejt. Mundet maca mu da për të edhe. Jo, këtu te na Kosovë jetojnë macat fenomenal, s'ka nevojë, e gjojnë ushqimin vetë. E ki një stil shmeki. Shmeki është prej gjuhës gjermane, by the way. Lidhje s'kom. E po, e di gjermanisht shafcigeri që i thojnë. Pse, për shembull, gjithmonë stil je me kapuç? Kapuç, kapuç ja kum fillu, kapuça me majtë një kohë gjatë, ma herët, dikun, ka ndoshta që nja 10-15 vjet, nëse nuk gaboj gjithmonë me kapuça. Do më thonë, veç për qef? Për shmek, po, po, definitiv. Thash mos ki pas mizën nër kapuç në herë edhe... Bon vaki, bon vaki, shumë herë kum pas mizën nër kapuç, po s'është arsyeja jo, çka po di unë, po ma merr menja edhe ndoshta para se me me pas mundësi mu njoft në Kosovë, do me thonë kohët e vështira, vitet e 90-ta, ku na s'kena pas mediume, s'kemi pas ku paraqitemi, kurkush prej neve, edhe në atë kohë, do me thonë, kapuça, syza, janë sene të vogla që mu më kanë pëlqy gjithë edhe... Sene të vogla, kapuça, syza? Po. Unë kom ni për shembull që një par syza ki shit kerrin për mi ble par syza. Po, nuk është bash ashtu, nuk e kom shit kerrin për me ble syza, e ekzagjerume, po, jo, poenta u kon, kerri u dasht mu shit, për shumë arsye, se një kohë kerret edhe jonë regjistru në mënyra të ndryshme, një vjet i ka kalu afati, E u dash me shit edhe unë e kom shit për qas... Syzat a ki fallc, jo? Jo. As leja, as, as i malverzime. Ju ki pagu doganën? Unë jo, e ka pagu ai Erifi që i ka pru këtu. Po menoj në dyqan këtu që... A i ki regjistru? Po. Atëherë po shkoj me aktorin tonë parë me tifozin. S'ka problem. Panalet rryma! Panalet rryma! A që kjo është, që kjo tifozi, pa i na marrë vesh o vlla, këtë me lënë për fund. A më natën? Më falë, veç pa. Prit, prit veç pa. Të nga teta, ai një mirë, ai një ljas. Pa i na marrë vesh o vlla në fillim. Çka? Ky edhe ai të ai. Se s'po të nina. Jo, s'kam me ty kurgjo, po me këto be vlla, unë në fillim i kum thonë këtij cilët aktor me dalë kur jam unë që tu ulen, cilët mujnë me mu drejtu e jo, ta kum potencu tifozin jo. Po s'u na përziheshin program aty, e Jo, ka pikën ama me dhe dalë. ti kur më thirr mu musafir, unë e kom drejtën me të kallzu kush me m'dalë edhe kush mos me m'dalë, ja mos më thirr hiç burrë. Ja, s'ki drejt qashtu. Jo, kam drejt definitivisht, jo, me të vërtet kam drejt. Ja pe lojmë këtë këtë muhabet, burrë. Që më burrë, s'ki që shëlle se jemi mbledh 100 vetë, s'muj me lonë. Po në punën tonë, burrë, s'ka problem. E S'më kap kamera hiç Pse mos me dalin e me mysafir? S'po du be vlla me dalë në qatë moment kur jam edhe unë në kamerë. Mu mos më qitni kamera, po qitni veç djalin. Hajde bojmë për fillimi tujve, që se ki diçka personale burrë, lene ato punë mos. Ha? Bënjoku mbiemnin s'pe di. Hmm. A pe je për fillimit ta qysh? Mos na prish burrë, mos na prish emisionin tash. Për besë Zotit, unë i kom do principe që kur nuk shkeli mi to, jo për ty, po për kërkon mi ki tokë, vllai dashur. Së në nali më burrë. Naim, S'kam çka me bo. për shembull qëse, Të lutna mos më drejto se për shembull, po po thom, prish krejt ja po dal krejt për emisionin. Qëfse s'pëlqen si aktor, gabim e ki se kur të kum shkru mesazh në Metropol, ke thonë më pëlqen ky. Rrnosh. Bon me dola. Bon veç urno, veç urno. Avdi, prej gjithë aktorëve në përrallë me Topan Zuzi ma herët më ka tregu që i pëlqen ma shumë ti tifozi. E, pikërisht e ka shpreh dëshirën me ta bo pak një kamerë të fshehtë edhe ty se tha. Ishte e fëtishë. Ama ti, i shumë i mirë, no, no. E kush ron kamerë në msheft? Valone! Okej. Mirë. Shë kesh nuk kallzu se harra. Një ditë, ama natën. Kish ke me lujt derbi ma i madh lokal botnor Interi me Milanën. Atë natë, ama ditën, Tan natën e kum prit atë ndeshje me sevda. Bile para ndeshjes i shkrujta shokit tem Alis mesazh i thashë S'po më kujtohet çka i thash. Nejse veç u kon interesant shumë kur ma kthej Alia mesazhin më tha nuk më kujtoj ka shka më tha. Nejse në qoftë se më kujtohet ma vonë, jau kallxoj. Po du me kall televizorin, kalli shkon. S'disha qysh me kall e shuka, e kalla. Ja nisi ndeshja, mu bëjke edhe diçka me loj, shka me bo, shka me maru, thash ta maroj një kafe. E kum qitë xhezven me vlu, po priti një 5 minuta s'jepke kurrfarë sheje, pe shoh, mu kish pas nxeh dora, kisha pas harru, kisha pas lëshu kitë plloqën knej. E kum hjek dorën, e kum qitë xhezven knej, e kum nalë kitë plloqën, e kum lëshu kitë tjetrën, edhe pe priti. Qysh kitë tjetrën, s'po të marr vesh tash. Apet anej është. Tash këtë rast s'harrova se deshta me nxe dorën e shmajt pak. E kum kap xhezvën e qita knej tamon ka dasht me vlu kafla, kafja veç kur të ka bërtit Andin Lokaj, një me zero për Interin shënon Zlatan Ibrahimovic. Kur u nol rryma, u derdh kafja në terr. Pi kum met me kqyr atë ndeshje kum dal përjashtë me kall agregatin kur dal përjashtë terr qysh me bo dritë e kalla dritën e jashtit e trusa ndërprerësin te poshtë s'u kall drita thash garant kum harru ka kallet e trusa ndërprerësin përpjetë apet s'po bën thash garant u prish poçi elektrik e kum ndrru poçin e vjetër e kum vnu një t'ri apet s'po bën Qatëherë më ka kujtu që u nalë rryma. E kum kall shkrepzën me bo dritë me shkrepzë edhe me kall agregatin, po shkoj te agregati më ra n'mend që mund me eksplodu e nala shkrepzën. E ktheva shkrepzën prapë se e kom me dritë shkrepzën, ja lëshova dritën agregatit, kur më ka dalë ftyra e këtij politikanit që thike Kosova do të ketë 24 orë rrymë. Thash, abe, t'i foli atij. Thash, abe unë atë kum bo diçka që po rrena? A be thash unë a bërq, kom që pe nalë rrymën a, hiq më sysh. E kom ngre gishtin e madh mas, u hjek. Qysh me bo dritë, shkova e mora një bicikël. E mora biciklën e ktheva përmys ka shala dhe volani, ja drejtova dritën e biciklës agregatit edhe pe sjelli pedalit. Po s'bëjke dritë, kisha pas harru m'ja vnu rrotën e dinamës në bandash. E ndreqa dinamën, pe sjelli pedalet, s'bëjke apet, qatëherë më ra n'men që kisha pas harru që pedalet e sjellin veç rrotën e mramë. E këm sjellë rrotën e parë me dërë, u bo drita e kapa uchkurin agregatit, Rrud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 u ta hangri prroni s'u kall. Pe kshyri kisha pas harru me shti në rrymë agregatin. E kum kap kabllin e agregatit e kum shti në rrymë në shteker të shpisë. E bona edhe dhe dritë me rrotë biciklës. Rrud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 u të hangti prroni apet s'u kall. Pe kshyri a kom në rrymë. Po, qatëherë më ra n'men që s'ka gajle se rrymë shpia s'i jep rrymë agregatit, po rryma jep rrymës rrymë. E kom qel kapakin e agregatit pe kshyri s'kish pas benzin. Kom shku e kom marrë do benzin kerr. E qela rezervarin e kerrit e shtina një crevë pe ngrej benzinin me gojë. Hop, më ka shku do benzin te poshtë. Po hukati, hu, e qita do flakë pej gojës. Thash qysh jam edhe unë krejt bota e kanë, auspuhin përmas unë e kom përpara. Jam përkul se u munojke benzini, ja nisa me vërgllat. Pe shti dorën në xhep, i kisha pas harru çelsat e kerrit në xhep. Thash pe ani prëni, po nisna, po kallna, e kum shliru veten e kum qitë në lerë. E musha kontën e benzinit, o më djegi apet benzinit që e pita, më rroki nevoja e madhe. E kryta nevojën, pe marr kontën me shku te agregati, shprast. Kisha pas harru, kom kujtu që është me Uj i shkon me benzin, më djegi. Më dogji inati e kapa e kalla kerrin, e musha shlajf, shkova tej te agregati, e nxerra crevën, e musha agregatin me benzin, u kall agregati më dikur, pa për më shuku te agregati. U kall agregati, jom nalë me menu, Pse m'u dasht mu me kall agregatin? Po, tash m'u kujtu. M'u kujtu... Tash m'u kujtu, shka kesh tu i shkru Alis mesazh para ndeshjes. I shkrujta i thash, Ali, sonte Ronaldo ka me i dhonë 99 gola. Ati po get i erdh interesant, ma shkrujti po keshi, po keshi, po keshi. Sa pa dal Messengeri që atëherë ja ktheva i thash, s'ki nevojë me shkru po keshi, po keshi, veç e shkrun ha ha ha, unë e marr vesh. e kum shel telefonin, e kalla televizorin, po du me kall, kalli shkon. S'disha qysh me kall e shuka njerë, u kall. Ja nisi ndeshja ka KTV-ja, tamon ka don me dhon gol Ibrahimovic kur u nal rryma. Shumë pa ta hjek masanej. Tepër. Po dhe tani e shku mi kall agregatin, ki hek shumë, me kerr, me poq, biciklën, mrapsht. Ku pe din ti? Po ti na kallzove. Po. Shka bo me ndeshje? Po i mjeri jem, po çfarë ndeshje Allahile, te sa e kalla agregatin, i shkry ndeshja. Për një me qështu të hongë t'i prëni me shtet, me rrymë, me faktura që i pagujër, me shtekera, me skllëpk, me traf, o zot! O, nalnu, nalnu veç pak, se kom ja thonë, do llafe atij kryesorit që pe nal rrymën përmes kamerës. O ti insan! O ti, se s'pe di a je joni a i huj, po po du me të drejtu shkurt e shqip. Mos e nal rrymën se unë pe paguj. Pra, mos e vjedh rrymën po lëshoje. Nuk po du me ni kurgjë prej teje, veç mos e nal! Qyre more u shu kamera e nali apet. Pu ta qitë zëtin e vlat. Ti s'po ki problem me rrymë? Me rrymë? Jo. Une? Po. Po, si krejt shqiptarët. Si krejt shqiptarët, po thash, je vetë rrymë. Po. Çfarë domethënie ka muzika që e bën ti? Rocker po tha je funky. Jo, ti kur më pyte, apo kur kemi folë për muzikë, unë të kom thonë që unë kur kom fillu me u marrë me muzikë, kom bo rock muzikë, po në album që e kom bo të parin, të fundit për momentin, e, ka pas, është fut një zhanër funk, i që i quhet funky, e, është një muzikë e cila nëse vjen me ndëgju, atëherë patjetër që t'i livrit kom, duhesh pak me vallëzu se s'është një muzikë që të lënë me kësy, dhe më thonë koka funky është si tallavarok. Për shembull, shembull konkret. A qesin bakshisha atë? Bakshisha provojnë me qitë, po pse jo, veç se një të mirë e kam nër 500 euro s'pranoj. Dhe më thonë s'paske marrë kurrë n'jetë bakshish. Bravo, shumë mirë, shumë mirë. Se s'qet kush. Shumë mirë. Je i njoftun edhe si menaxher i mirë i lokaleve. Zakonisht lokalet që i man ti nëpër Prishtinë kanë sukses, i menaxhon mirë. Po, mirë ka shkon, mashallah, mirë ka shkon puna, po. Po, në qato lokale normal që ka me shku mirë se dhe i menaxhon vetë, po edhe bën muzikë qaty vetë. Krejt, krejt belesh, krejt pa pare janë, me një fjalë tjetër, e, zakonisht e, lokalet që menaxhohen prej me për momentin është Play Depot tu menaxhu, e, Ka organizim çdo javë, ka çdo të mërkurë, të ejte, të premte dhe të shtune kanë njerëzit mundësi mu informu në mënyra të ndryshme nëpër qytet. Qysh e man lokalin ti aty edhe kënon vetë edhe man lokalin. Edhe Ana është ato knu, nuk pranon bakshish apo i pranon porosit. Çka doni me pi tu knu të veta? Çka doni me pi? Edhe si punën e sigurimit më kanë. Tu i thonë grupit, bëne një instrumental që tash se du m'ja marrë njënit paret, fakturën. Jo, kemi shumë, shumë, shumë kamariera, shumë punëtorë të cilët këtë papunësi të madhe e gjojnë veten shumë mirë aty edhe nuk presin mushtëri zakonisht e na kalojnë shumë mirë. Po edhe këngëtar po, edhe menaxher i lokaleve po. Po. Edhe gjithmonë ki probleme me kohë po të shoh. Qysh po mundesh me mrri, mi majt edhe emisionin në radio Metropol. Metropoli është bazamenti për momentin e punës teme, apo një punë e përditshme, një punë institucionale në Radio Televizionin e Kosovës, Radio Blue Sky, bashkë me kolegun tem, Beratin, na jemi me, me, me audiencë çdo ditë prej të hanës deri të premten, prej orës 9 e gjysë deri në ora 11. Qysh po del gjumi mu çu natja? Në 7 mëngjes... Kur rrin deri vonë? është, është puna, punën gjithë e kom marrë seriozisht, pa marrë parasysh çfarë pune kom bo, shumë nga të zemrës e kom marrë edhe në 7 mëngjes është pa marrë parasysh çfarë, a është e shtuna e diele, unë jam i zgjumë edhe kry punë cilat i kam për obligim çdo ditë, e Metropoli është një obligim cili mu në ora 8 veç më gjonë në punë. Përveç obligimeve Metropoli e obligime tjera, ti kryn edhe do obligime që me të pa herë kështu, s'ja merr menja kërkuj. Nuk e di për çka ki fjalë. Obligimet fetare, je musliman i devotshëm. Po. Pesë vakte namaz i fal. Po, patjetër. Edhe në xhami shkon falesh? Xhami shkoj sa herë që të kam kohë, përndryshe çdo të premte, çdo xhuma, patjetër duna me qenë në xhami nëse nuk jam në udhëtim dikun ose s'jam në vend temin. Po a mundesh me falë të premten edhe të martën ose të mërkurën? Jo, unë e falna çdo ditë, po e premte është një ditë e madhe, dita e madhe në fenë islame, e cila s'paku burrat i thret që të jenë në xhami edhe... Alkoholin nuk e pin? Absolutisht kurrë. Në dukje dukesh krejt ndryshe. Kështu me shoqnia, ki qef mi pështjell njëherë punët? No. Me bajt fjalë në sen? Jo. Ndoshta në rini teme, po, kom pas shumë qef me pështjell dhe me bo fjalë, me pështjell fjalë, po. me krejt me ko, po sot, apo jetoj në një mënyrë shumë shumë të shëndetshme dhe fundi funit ajo çka e përmende ti obligimin fetar apo obligimin që del prej prej fesë që unë i përkas fesë islame lyp një angazhim edhe nëse veç je në atë rrjedhë atëherë duhesh me qenë një shembull për për njerëzit e kurrsesi një shembull për të keq, po gjithmonë për të mirë. S'paku kështu mundohem gjithë me qenë. Ta shohim. E meriton një duartrokitje. Xhuxhi ka kohë për të gjitha. Edhe për familje dhe për gjitha. E, njëni ndër ata që shumë e kemi prit është edhe Ramush Haradinaj. Po. I cili edhe është kthy. Tash ta shohim a do të vazhdon me punë si përpara apo Hajde Rambo. Punë ka bo. Si e gjetë, ajnë e lodhë, ajnë e ra, qaj i vonë. Si e gjetë, Xhuxhi. A je rahat, a je shnosh, qaj ki fund. Që të emën interesant, si pseudonim, a mos ta kanë gjitë emnin Cuc, tu net shumë cuc. Që sa qysh e valon, qaj ki fund. Ka marrë jam inkuadru, do të thotë në politikë që opozitar mi kontribu. Do të thotë politikës me... Hyqe Ramushi. Shuj. Unë e du Ramushin tem, kam ka marrë me marrë me vete. O kam doket, mu ka bo si dreq zani, Carla Del Ponte, s'ka po shkoj po një, po neshe, mos më marrë me atë punë. Por tash, Mu dok gjoni gjona, po neshe, s'është me rëndësi. Po tash ja kom nisë në Kosovë, mu marrë me politikë, edhe me disa gjonë. Oh! Oh, ik mu qanena, ik mu. Ik mu. Oh! Ramush! Majmush! Oh! Ku je ajo shtriga që fluturon me fshis, hava? Ti je majmun! Është ka thot ti e hona jeme, që anglisht po kjo. Ej, what are you po lyp këtu bre? Unë kam marrë me të lyp ty, unë s'po muj me nejtë pa ty. Eja të shkojmë në Hagë së bashku, Hiq mu Ramush. në let, hiq mu për këtu i to valon. Çka merr më mu kjo, tuj vlla çka dashim thaqe se ajo kryeministër tash. Ik mu qafe. Ik mu qafe. Që ti ajo matematika jote e lot që e ki pas ki menu që mon mu të në herat atje. Jo, Po ki unë e di gabu. matematikën shumë mirë. Ti e di matematikën mirë, e, kuku. Ti mas pari që ta voj një provë, le të shoh krejt njerëz si e vodall. Sa bojnë? Okej. Sa bojnë 10 Ja. plus 14 e 95? O 24 e 95, you know? Yeah. E, kuku. Ti tash e mash, Po. veç në telefon mundesh me më thirrë prej atjeshit, edhe me më pa në Messenger ton ditën me fol, e mo kur atje syt s'më s'mi sheh. Se unë tash e marr në Kosovën e pavarur ku më dojnë krejt njerëz. Oh, yeah! Apo, apo, shtetin e Kosovës, të Kosovës pavarur, që thot Jakup Krasniqi, Po, po, apo? qashtu, qashtu, po. Ramush, të lutem, unë kam ardhë me lyp dorën e babës tonë, dorën e Hilmis, për mu bo your bride, nusja jote është sa Ej, bukur. ej, mos nin more kur se bohet quda, ej. Ka po Që? më vyn mu ti, unë e kam a- nusjen teme, jep lajme të shtatë e gjysme për marak, si bilbil? Ramush! Unë, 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 do, do jap lajmet e orës 7 vetëm për ty, merëm, lëm, Ramush, të lutem. Ti, ti, ti me jep lajme, ej. Që? Ej, ti veç ndel të rubrika motit sot dhe nesër e ti si del që aty pa fol hiç, moti merë vrant me shi, vreshë. Kjo met. Ramush, nuk më intereson. Merëm, të lutem, të bëjmë nusja jote. Ej, ej, o ti, o ti, që kesh ka i thëmë shqiptar. Ej, Urno! nuk e vynë mu ti që unë e kam Anitën. Jo, Snita, çka the? Që Snita? E kam Anitën! Ah, tash Nita, Anita, Anita, kush është Anita? Çka më intereson mua Anita? Anita! Shi, shi, s'ta nin ty për Anitën, a? Ma nin mu për Anitën, Anite! Jo, Snita, çka the? E, ku, ku, o ti, o ti. Çka? Ka po vjen të unë, shkolli për naj Karagjiq, naj Asime Viq që kanë mrapashtesin gjoj, ik mu prej me, largo mu. Viqa, po ta doknë unë ty lopa, mu, me një viqa? Po, e, ti, ti kur gjo mongi si lenë, sikur një muricë edhe një larë që e ka Hilmia. Veç hunën e ki problem që s'munësh me hongër bari, qa që ki? Qashtu e ki? Ramush, unë s'kom nevojë me një këta me viqa. Ata si të drogohen edhe marrin sida më vinë vetë te Ke, Karla, ke, vetë ke. vinë, po. Ti mi nxon ata, ti s'mu i Po. nxon kur ata me viqa, e, kur s'ki mi nxon, Që? ti me met pa punë ti, që ata i runë shteti vet, nuk janë ata që trima sigurone me shku më dërzu vullnetarisht. Apo? Ti me met pa punë, ti. Unë e kom me met pa puna. E. Karla ka me met pa puna. E. Mali tfa, Zavuka i Karadzića. E, jam ushtar në UÇK, i kam zgjedh vendit liri, o mos mos këno more kësi kong, ej, mos këno kësi kong që tu ta ngjesin njerëz të rehin, kënoje ma mirë, ma mirë kënoje naj kong me qetelia, naj lahia, naj ka. Lahia! Oh my god, I almost forgot. Lahia ka po të fala shumë. Po. Edhe ka thonë mu Karlës, t'lut, na puthë Ramushin faqe. I am the champion. Valoni, kush është me musafiri? Që? Ti shku vojt. O, po që ti, ej, qëre mu? Pole. I ka fal lahies që është hala Yeah. atje, se ta kisha ngjit në sy publike, tu të kisha vo vret, vret gji. Që Oh my god! The song Që- Red! Red and black, I had eagle on my chest. I Që- want që- to be an Që që Albanian. mos It's a- qenë po që lluga, vej, Why? mo kom thonë një herë, ta krejt e dine, po të thom apet, Po. hift karavishtin, virë veshit, hift. Ë. Karagjiqi me hi te veshi jem, e? Karabishti, karabishti! Okej, na hip dyve karabishti te veshi. Shi, shi, shi. Ja. O, kuku, vë që ti gjithçka me voti, mu kur s'munesh me marrë. A kuptove, Po. edhe mu shmua vit, në që qa ka doj. Po veç, mu nana ma ka dasht mu. Qysh u ka përkun juve nana? Në qysh na ka fërku Po. nana, vë ti, kuku, ti, që çfare je, neve kur na ka fërku nana në Po. djemë, na ka thonë nina, nana, u bofshi rehat. Po. E ty kur kish pa fërkun, kish pa thonë nina, nana, mos lash gjova vonë këtë dyja. Ha. Ndoshta Ramush se my mother was a bitch. Oh, po, qa, qa, Bo nisi po ti, po ti, ka ki me ka ndryshe, sa i rushi, rushi në shepje, këtë qasin e saje. Yes, po ti mos ma këqyr mu tash, unë jam tash plaka. Po. Ramush, kur E. kam qenë unë e vogël, kam qenë shumë bukra. Kur kemi dalë me mother në beach, E. jemi shti mu rezit, aty te zalli ka ardh qeni, edhe ma kam mbulu me zall, ka mendu që jam shit. Po, dhe po, po, qa, ka, mos, budallën thojnë, mos e vetë, se kallzon vetë, qa, qa. Po ti, hej, ajo po të thom, mos e më thirr mo, as mos mu lajmëro mo, as mos e më hajde këtu. Ramush, unë e mram ta kam thirrë te telefoni, Po, edhe kam thonë, ti mu ke thonë, hajde te une se s'është kërkushi. Unë kur Hey. kam ardhë te ti, kam ra ziles, nuk ka dalë kërkushi te dera, pse E, Ramushi? Nuk kom thirr unë jo, nashta u kon ai Kreshniki që më imiton mu në prallë me tu pa, ai nashta të ka thirr se unë jo, ai ka bo ai gare me ty shi me budalliq, ai humorist S'ka është. lidhje, unë e du Ramushin shumë, Ramush. Ej, ej, kupto, gjithçka me botin këtë dyja mu që më felqen. Ramush, unë të dua. Po. Unë do bëhem zog, Ti. do fluturoj në dorën tane me pushu Ramush. Ti zhok, po ti edhe zhok me marrë në dorën teme ti pa glaçu, kur s'muj re. Tashi. Po? Ama glaca e është glas vitrane, është kvalitet, a? Po. Po, glas, glas vitrane, i kam unë edhe këtu ma din Kosova dhe qajnë glogjan plot koteci është, edhe plus, plus asojna i kem do lop, ndash glasat maja, ne kanë pru Zvicrës nima, qa si në veri haj. Okej, s'ka problem, na bëft mirë. Ramush. Qysh, ej, Ramush. mush, mush. Ramush, unë po du që mu martu me mu marrë me mu të Haga. A, pasha zotën, shtash e hongre. Oh, it's so big, oh my god. Je, big is... Yes. Modo, kape. Që sa here pështove, a tjetër herë, ta jepi një litër të madhe që kaq. Po. Ka zo marrë boj Uji diçka, ka zo klokoti boj nga diçka, buri dhe Kosova. qysh me hek qafe. O, Që tash e hek këtë këqijat ajo, uji Po kjo klokotit. ja hek, po naj fjalë s'ka me mashtru. Naj fjalë të mirë thuja se nashta shkon. A që nashta e hanë të provoj me fjalë të mira. Ej, Karla. Yes. Du shumë. Oh, I love you. Ti je mirë. Oh, zot. Një herë ishte natë. Nata? Hona ndryshojke. Ndryshojke. Po, bin të shi. Shuma? Po. Hina nuj deri në fyt. Deri në fyt? Po. Ki hi ujë për... Për Karlën! He's so fucking romantic! Oh my god! Pakim. O burri dhaf, që nuk em kallzoj që o burri dhaf me ja kallzu naj fjalë mirë ma mati me hek. Nderum të mi edhe qytetarët Kosovës. Për pak minuta veç u bo moneton juve kjo. E llogarit në çka kom hek unë që 3 vjet atje. Kështu që du me ju thonë, dijani vlerën Kosovës që janë të mira. Natën e mirë, me të mira. Atëherë, rrini me ne se shkojmë me bllokun e fundit të marketingut, kthehemi pas pak me mysafirin ton Xuxi. U bo baco pasha ti na kali Bac, edhe i ki më sajde, edhe i ki me baskia. Nga Vizioni Libonia dhe Euroliza. Projekti më i ri u bo bac. Meta! Kush? 75 minuta humor. A e din që unë thera pret Dikur dikush mos në pret Që ko me tonë ku qa Qërë më di ti me lexu aty, me s'është na e qetër. Jep ja kësaj telegrafës tonë të ta lexon. Në shitje. Kthehemi prapë në emision për të fundit e mas këtij bllokut marketingut jemi me mysafirin ton Xuxi, këngëtar i mirë i njoftun. Që sa vjet je të knu? Tham më herët i ki 40 vjet. I bëj 40, I bën. shumë shpejt, në këtë muj. Kështu dokesh gjithë i ri, këtë jetën ki jetu si i ri. Pa, Ki familje? Po, po, kam familje, i kam dy fëmijë. Djalin e ka aty, mashallah. Djali Bardhi, 9 vjet mi bën qëta që shu edhe kam çikën Sumen, vajzën e vogël, një vjet e gjysë. Edhe grun Ardianën, natyrisht, se bi me zbërë s'pahiri. A thojnë e herë, fëmi, çfarë babe kena na, këtë ndryshe prej tjerve? Nuk e di, e di që kur jam dikun me djalin edhe ndoshta filloj pak unë me knua, me këshy, ai diçka i vjen marre. A, s'nihet diçka mirë. Pse? Kjo më jep një farë përshtypje që s'ka mu bo këngëtar. Nuk e di, nuk e... Po ndoshta i pëlqen Meda. Jo, pse Meda mirë kënon? Jo, mirë do këtë, thuj babë. Pse që ashtu i këqyrim këngëtarët kush do këtë ma mirë? Po jo, kur dalin që si muzikën na janë dalim televizorit zonë edhe veç i shohim të livri. Po mirë, ma tepër kishin mujtë me fol albumat për ty pse, veç një album e ki, krejt tjetër. Pa, me të thonë drejtën, shumë e vërtetë, unë me muzikë kom fillu shumë herët, diku në 83-ën, që i bjen para dy decenie gjysë, një katërt e shekullit, përafërsisht, me një koncert shumë i madh në atë kohë, ka ekzistu Boom, Rock Boom festivali, që është organizu në Kosovë, në Prishtinë, dhe Prej aty me një fjalë tjetër ka fillu një karrierë e jemja e cila gjatë viteve të 80-ta ka vazhdu mandej vitet e 90-ta mungesën tem pse s'kum qenë këtu kur jam kthy 97 deri në vitin 99 s'ka pas kushte për mu bo muzikë ose themi diçka ma kvalitative ose ma po mirë, serioze. Zakonisht mramjet kur s'të kanë dështu? Çdo mramje që mahet ku kënon Xuxi ka plot. Jo, e, A ki publikun tonë? Unë të them drejtën, të them drejtën, në Kosovë flasim edhe në Shqipëri, unë nuk udhëtoj diçka shumë jashtë në këto vende ku shkon ti për shembull, në Zvicër, në Gjermani, me gjithë qejf, po e Unë në Zvicër, Gjermani nuk knoj. Jo, ti shkon, po ti shkon, po, ti shkon. Në Kosovë knoj. Ti shkon, po, pra ti në Kosovë knon, në Gjakovë. Mirë, edhe shumë mirë prit na ajo që e përmende më herët muzika, ndoshta Lloji i muzikës apo edhe energjia e cila gjithmonë provoj me sjell tek publiku, me kalu një natë me të vërtetë të mirë ata që vijnë aty, pa marrë parasysh a Qatë natë paguajnë a mirë ti s'paguajnë duhesh me na bo sonte masi nuk ki qit në album e naj kongë të re kështu taze me bo pak live muhe se ku marrën qit gitare Okej. Kështu që Zoti e boftë hajr se ka herë s'kum prek gitare me dorë. S'e di a është e akordume ajo. Qysh, kur i kom pas 13 vjet, me 13 vjet kom fillu mi ra gitarës, mu mësu mi ra gitarës, me 14 e kom lon, edhe di njëjtë sikur atëherë, po diçka që tu të gjyksi. Të nguc kolli për gitarë. Une, po provoj një kongë për lidhi, diçka anglisht shqip, e në atë pjesën shqip, ose ju në atë pjesën anglisht kapune, ku t'ja u merr menja. All right. It was the 3rd of September That day I always remember Yes, I will Cause that was the day When my daddy died Say, just Papa was a rolling stone Wherever he lay his hat wasn't home And when he died, oh, he left us all alone Come on Shkojmë bashkë O prejoni shpoti Come on, funky! Shko përafërsisht, rrnofshi, faleminderit shumë. Faleminderit. Po shihet si kum ra shumë gitarë se diçka jo bash e akordume. Paskan, po më doket që të paskan hi gishtat n'ujë se do të elastim rrishin. Jo, absolutisht. Ndoshta thojt e mi se s'pata si dridhse ose si zdenk është. Po zdenk e thojnë, se di zdenk, pse nuk ka me ly bukën me ta po. Po ndjersita me ne. Po s'është me ly bukën, jo. Mirë, muzika të ka nimu shumë në jetë, thamë të ka nimu edhe me kriju familje, s'di a i ki pa ligjet e reja që janë tu ja apliku në Kosovë. Për ditë janë tu ja provu. Po, Sigurisht edhe si gazetar. Ligjet kanë fillu, po, definitivisht është koha mu marrë me legjislaturë, me fillu ligjet, me funksionu ligjet. me një Po veç që qysh ja ka nisë me aprovu ligje shpejt e shpejt, deputet tonë në Kosovë, shumë shpejt kanë mi sos ligjet e mas me dalë me qira, me bo ligje në Maqedoni. Bon, bon, pse jo, pse jo. Mesin pa punë, s'di sa bjogutet, Nëse veç janë të suksesshëm, bon edhe me dalë në rajon dikun edhe me dhonë ideja të reja. Ndër dy ligjet ma interesante, para nja dy muje kanë nënshkru ligjin për porte dhe limane detare në Kosovë. S'kem ditë. A ma interesant, a ma interesant që ka qenë ligji i fundit, që po thojnë që pas kanë shti dikush me zor edhe pse Amerika u kon kundër atij ligji, është aprovu ligji për martesa të dy partnerëve të gjinisë njëjtë, marrja Zotit. Definitivisht, a muj me thonë diçka rreth kësaj? A... Le të folin një aktor të vazhdojmë Okej, na. perfekt. Yes. I ftojmë skenë aktor tonë. Po këtë dhim barki deri tash të gjys. Kuna ty a? Ty këtë dhim barki, që është Ku mua? Po mër, po. Ha? Që që, shu marr dreqë ta, shu, haj. Shu që ta gjon buja që është doktorin, edhe për 2 minuta vjen ashtu. Unë ta gjoj doktorin, mos Ku ki ke doktorin ama? Doktorin një s'ka. Të ngotë, që që e mirë, Të më si? sheta. Veç pak e kemi në muhabet tani vi, haj. Folëm veç pak. Hajt mos e tot, unë ta gjoj ty doktorin, mos ki dert. Hajt. Pa mos e tot se mi keni që i mirë i but, prekëm i mirë, i mirë, Ta, shi. zemër. Hajt, mos ki I dert. mirë ti, vi, Po. ha, qaj doktor. Ku ku dresh, je ha, është doktori mër ky. Qa... Po po me teshat bordha. Ku doktor që kjo? Po. O doktor! O doktor! O doktor! O doktor ba! Doktor! O doktor! O doktor! O doktor! O doktor! O doktor! Që ka të për të rasit janë smut. Ku me të mërë? Që më ky valioni çfarë doktor e ky hishetina gjys. A së shumë, a së shumë t'ja, fure më bëna? Ja, më po. Qa luqkën. Ja më valioni. Super. Ja, këtë S'ka bat, bre? Po dresh to po. Gjatë luftimeve në Kosovë kështu. E, në shikim parë që i pajsha serb për tokë serb, da? Ditë që kjo, e zotit lash, nash, e pa mi oh, 7 ditë, 5 ditë. më falni 5. 5 ditë ke e pa mi, Tri ditë, atë gjallë. Ja, pelojmë krejt, po, me me të nime, s'ka të pa më hiq. Jo, jo, dy ditë vikendit, tonë do të me shku në punë. Këput, Mani pasarta. këto o lënë hua gjasë o muslimane, e këto o lënë prifti so katolik. Do më thonë, kur tu si e nasin, ako trima në vllaznia jonë, pa i s'kem një që ka që të pushka, pa se, pa e mas të ku, ku! Merhaba burra gra shka jeni. Këto nuk e lon as hoxha, E as prifti nuk e lon ta. se unë o luj. Këtë gjyt do do të më la me në vash më ja hek llomin gjys në kry. Allah i bili, lëmë veç balakun. Çu kam, çu kam. Çu. Het kontrollo njën, ai të pasos mu ti dhim barki, kontrollo shpejt. het Zan shpejt. barku, a? Ku e di? A doktor ke ti, a? Au, Qa ki, miq? au, bo mirë, bo në qirë dhe se më prishi barki. Qa po thu, bre? Av, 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 av. Po qeta? Au! Shtrejm, shtrejm. Njëherë, njëherë. Oh, o ka zem, barku. E të gjallë, mëse masish pa të thëmë, po kontrollëm. A? Mëse masish kontrollëm. Pa ta sish pak, zban se s'di qa më të botën. A një, një, asishëm ti. Vesh tu, Ai, hape gojën veç pak. Hape gojën mirë. Ah. Po ti vika ja gojë qepaptore. Zahar e shtili me klin marbut, po se ka një javë ditë se e kam lënë dhamën marbut. Oh, Gjej kum në dhëmë. Fali me vallahi. Ja, po ai vjen ata vetvetiv, a? Vetveti, jo normal. Po. Vetvetivi vjen veç jo se me pas hongër qen. A, një, një. Ku me ditë buj. O ka thënë barku. Jo. E po, A po ai jo tash ti. Jo. e po. Merr frym thellë. Lëshoe. Hu. Merr frym apet. Ka dalë salosën shuva. Merr frym thellë thash. Ka po të them. Nent. Ma pusht, Ma ka. Ma nent. ma pusht, bëre. Ma poshtë, ha? Ma nent. Ma poshtë preke vet. Çuj, çuj. Ha, frim ndonjëherë? Ha, ha, ha. Pasha Zotin shtatzon s'je. Ai shyqyr. Sa këllon me kisto? Ai shyqyr. Shtatzon s'je çu. O ta hop ta lut. Faleminderit. Normal që nuk jam shtatzon. Oh. Ani mon këtë moshë të shtyrë. O ti plak. O vakti lig tash ti. Po. Vllavi jem Rahmon, a pe njeh? Po. Dy peneci ka. Pasha Zotin po. Çfarë koincidence? Faleminderit. Shkore dy, me koj ka sa dy? Me ty ka, me gut veti ka, normal. Shyqyr se kanë herë. Po he, me xhabib, shko të të djok interesant kjo punë. Po. Jo më po tash e ka miratu ligjin parlamenti i Kosovës, Po. po. martu burri me burr, gruaja me gruaj ka hangër dreshi. Ty bes tik po. Ha, Tash ti, tash e mësiti njeri me ta lyp djalin për djalë. ha. Vallaj po. He, Allahu ju vrosh, tash demek, mësiti kur djenë të unë, me me lyp betrintin, Po. i bje me thonë, ju morë me ta lyp betrintin për djalin me të ma të voglin. Ku Ja, bona e gara, se s'dje mësiti mo heq. Pse? Tash pe gjon vet djali djalin. Ja, o vakti mirë. Po, pa Inshallah veç nuk ma grabitin. Ja, Çfarë më? Ta ban dasmën edhe ty në herë, a ke pas e zgjashën më të fortin të një fisi, mi pri dasmës me bajrak. Po. Tash po më doket pesha, do të nxojt bazef me bajrak, do ti pri këna gjeshit grave. Ah, Vër, po, vër, qese. vër, vër, po shahorën. Tash ti çu është ta lyp dikush djalin dy, ja jep ti djalin dikujt për djalë vet. Kur shkosh me dovade, nuk ta jep djalin, pa jep leçistekën tuk, më thonë. Oj po. Vakti ligo ardh, s'ta jep më djalin. S'ka gojle që inshallah veç martohet me një, mos ti merr 78 se. 78. Ma ke që është martuar djali me djalë tjetër, ku të qysh dysh faleja tjerë ka rrugës. Ja, ja. Pash po zote po. Unë një betrintin tem e di çfarë karakteri ka ai. Çfarë? Jo më po tash ka marr situata, me po me dalë rastisht. Po. Naj djalë, me naj femën, me dalë bashkë të hec rrugës. Po. Leshtojnë, a u prish dënjoja, djali me shik po del rrugës dorë për dorë. Qështu ka marrë situata zoti i vroft. Haj ti bes tik fo, tash që shpeshone, betrintit tem do të mja bo vetë kana gjegjin. Çu këna e harron ti këna gjegjin. Inshallah me shqiptar bile djali djalin. Unë e kam i vëlla Rahmonin, e atë që bugara bjen në shtëpi. Po sa zote po. Po kjo këso shkurgjon kjo, djali me djalë. Po tu martu, gruaja me gru, shika me shik, tu martu dreshi e hongër. Haj Po ti shama bes tik letin fo, po. haj ti bes tik fo. Shyqyr more zot që i ku martu qikat herët unë. I ke martu herët, ha? Po. I ke martu qikat, ha? Po. A ka mund bele pa nusësh? Nam, nam. Ah, ani. O ti gjoj, Ha? ato janë martu me burra herët, më ti. Ku lak të koky ai Ti gomë. koke Për mas, koke me xhabib se po më doket tash të ta zoje Bazef, të shku me nun kun- kunjor në komunë ti thon avokati. Zoj, ah po e merr nushën për burr. To prish dënjoja. E ka hongër dreshi. Qysh tash për shembull kur të hinë qilire. Po. Cili ti bje më kon dhondri? Kjo s'o kur gjë. Po ta si ti i bie me linze. Haj ti. Ty bes tik kjo? fo, Eu vakti keq, frik në ditë në i farë kjameti, fish kur djenë të na i farë uragoni kaltrina. Lëbum. Kaltrin, kaltrin se moshkull është ai. Shu, le, le, poshtë, zotë, le, qëto sene, se i ka hongër dreshi dhe parlamentin tunë. Buj, na e kena, e kena pu, ti grohim me kanun. Hiqo ti rregull, E, ti grohim kanun. Mirë e ki, me xhabib. A je martum ti? Ja, Pe me vallahi. jo de? E thash e kam i të zakt fort ta qes. Ha? Ani qit ma qit ma, ka freraj. Jo më i lirë të, po nini lirë është. O ti gjoj! Urdhno! Mos ma sish po të thëm. Po të thishti më në fal? Pi, si keq, unë apta që mollin pidera. Mirë, po. po. Jo, më pse? Ha, unë e kom grun tem, ja hong shalosh kremine. Më puq. Më puqe Puqe mine. mine. Qem. E, Mos refuzo, mos, mos refuzo, Kjo e mos ku ani e një refuzo. kom të pita, për shemb, mos refuzo po Pe them. që po më thot mos refuzo. Ti që ke, del, Okej, del. konën tina. Po ti çka po? Po ti Mikel Lepici. He. E, a je martum ti? Jo, Mos më. rajn jo. Po shama netin jo ti halakat ku dush, çfarë martume? Ti Le, le, Çfarë le. martume, më unë kam Le. letë njoftim, kam çfarë martume. Hiq. Mes bafore. Po shama netin jo s'jam i martum. Ja, di qysh, ani ata qes proni bëgjënak temin e kom në Zvicër, i ka de gruaja frik, jo për nëjë po tjesin që ato letra. Pigaj hak tjesin. Ve janë me marrun, ja. Pa. Dilem që ty. Ku ku? Dilem që ty bënëm trekërën, zotit vrap. Se ti, hem ti, jeni të akuzum për lajthiqe ndaj meje. Pra, potenca, jeni të akuzum për lajthiqe të dytë. Aha, pe di. Ha Benin. Shko, të thonë sanë, se më ke marrë ve. Ha? Shë po thot? Po thot, çka the bre? Jeni të akuzum për lajthiqe. A, po thot ki vjet lejthia. Benin. E, u holl, ki vjedhin një thes, me pare, unë e pa që vjedhin një grusht lejthia. Mi gori hak. Të na në gjylekor, nuk ka lejthia, ka veç ora. Për shembull ti mundesh më akuzu mu veç për arritje. Sepse sepse na dim dojmë dhe ja dalim. Po normal. Jo, hedi. Po hedi. Shta shu ka zonë. Shun kom. Çun kom ej. Ujshu! Unë gjë pra Benin? Po. Shyshi. E, shka bota mrap. Ujshu, shun kom. Ja, mi gjabi, bre. Këtu një herë ku e ko me Eminen tonë, ku di që mas pari me nejtë? Në Rosaleta. Që në Rosaleta, u kone mirë valla i reqe Eminja? Ma herët kogja u kone mirë, veç tash u plaku rrallu dhe i ka hup këndëksioni. Ne ma shanë të po në E mirë u kona? E mirë, valla, e majme. Ku s'ma qite? Valla i pa ftyri e bre. Se bre? Po në bre me ta qit? I cigare do ha me pi bre bashkë këtu? Ah, ja se kum pi kurrë. Shumë marrë kom, zotë, bro. Shumë kom, mos më prishë rregullat. Shumë kom. Ti hem ti? Po. Tash jeni të akuzum për lajthitje. Po. Po në mungesë gjykatësit, do të m'ju gjyku unë vetë. Kosh me ymër? Po, fëmirë. Tash ti, do të m'ju kallzu rregullat. Hajde. Pra, keni drejt mos flisni, Okej. edhe keni drejt në avokat. Okej. Kështu, shkoj me të akuzumin e parë. Habib Bajraktari. Për gjylekari. E hangsh! E hangsh, e hangsh. Qysh bre muj një katun 300 shpi mi hongër për një herë, a në veti? Po ti do haj pe Bajram, një dy aty në friz, ruj. Friz? Po. Me pas rrim, po e shkrihin ato pa rrim. Jo, mirë e ki vallai. E mos të mpingoni thash ose unë po shkoj krejt gjykon e vetën dresh ju Jo, hongër. po rri, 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 mos bajko. Okej. Rri. Atëherë, Po. masi ngum provat, ma shushë pat edhe vet. Dang dang. Dum dum. Unë e Mikel Polici. Dum dum. Jo Mikel dum dum gjys. Mikel Polici thash. Jam t'ju shpall. Dang dang. Ty hem ty. Dum dum. Jam t'ju shpall dum Dang, pa dang. fajshëm dresh ju hongër. Ta Uje, bre! U hu. Ai dresh ju hongër. E, polis pasi gjojt e ki. Edhe i pas ka hije bile. Po bre. Po normal, se unë e për shit punë jam e shkollum. Po gjys, kam bërë shkollën për shit punë, mos ki Je det. shkollu? Po. Ta hongë, shali është që po shihesh. Ngëm. He. A pengon miqën ti unë të marrë për dore që te Universiteti Fama, bon shi famë shumë edhe sh- shkollohesh. Po shkojnë këtë dyja, po për nërë. A ne mora zotë po shkojmë po mërojmë punë, po kënaq. Shka kesh kjo fama, se s'jam të mujt me kuptu universitet. Universiteti fama, shka kesh s'po. Reklam, reklam kesh tash. A reklam, a Po, po për reklam. nërë. A ne shkojmë kur dush, A ne s'është marrim? problem. S'është problem, kur doni. Arrestojmë. Do po bën ato Po, gjer. veç pidal në tonë. Deli. E, Mikel Lopici. Mikel Polici. He. Mikel Polici. He. Mikel Lopici. He, bre. Ngëm. He. Jeni akuzum për akuzim pa lidhje ndaj neve. Po. Jo, di. Wallahi po. Kështu që Shtriju. Po dresh ju. Që e komën? të dyjat. Ai ka Tabib, qu? ai ka Ha. qu. Po më duket që po. A pe ngre? E ngrehëm dytë. Pe ngrehëm. Hajde. Do në më të dash më shky më Mos e kut pse pe shky ne. Gjysën ky. Hajde këne ka undi, hajde këne ka undi. Hajde. Tu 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 tu, o dresh ju. O dresh ju. Hajde. Po gjysa. Jo kam po tini mishu, po po s'dini me ngre dresh ju nga. Ngrehe! Hajde! Minutat e fundit të emisionit janë, mund është tash atë komentin që dashtë me i dhonë. A, kurgjo, u, u ndërledhën këta, unë thash që nuk ka skeç me këto. Mirë, ligjet, by the way, ligjet e ne momentalisht apo janë me, me, me shumicë të shkuar dhe për shkak të pakos Ahtisaarit e cila parashet gjëra që nuk parashihen kurrkund në Evropë, vetëm në Danimark, kjo punë nuk konë e mundshme deri më tash, dikur vonë në Evropë, po Kosova është një shtet i cili i lejon të gjitha sipas gjitha gjasave. Po më vjen shumë keq Është marre. që është është mëkat, është marre, është shumë çka. Ofendim i inteligjencës me na bo parlamenti dhe këtë punë. Mirë, deputet tanë janë, shyqyr që prap dalim në zgjedhje, dikush zgjedhjet i ka thirrë me njerë mas 9 mujve, kur nuk i dihet çka ka me ndodhur. Për fund, do veç rastin qysh para 2-3 jave ka qenë Luan Jaha mysafir dhe ka kallëzu që ja ki ngul një herë dhe ki lonë në rrugë. Vet je kthy. Apo Jo. ki lonë me shku për Londër. Me, me menje edhe me, me dëshirë jum nis bashkë me Luanin për Londër, po unë jam djalë hasretli edhe nonat kur e kanë veç një djalë, pak janë ma të ndishme, dyqysh i ku mashtru prindë dhe ma kanë dhonë lejen mu nis për, për, për rrugë, po kur ku mrin Zagreb, të më thonë Luani, le mos e thirë që kemi thirë, kur të shkojmë të mrim në Hungari, se qa, andej shkojshëm me tren, e, ju lajmërosh, a vëdim, po haj djali i mirë të bona të lajmërona, tha baba tu ka smu nona. Ma, edhe më premtun që kanë me ma ble një kerr, me njerë ma thyn menjen edhe u ktheva, e, shyqyr nonën se kum pas smut veç i ka ra pishmon, me më kthy dyqysh e ka di që e, kjo është e vetmja mënyrë ndoshta me më kthy, po mirë ka bo, se edhe Luani mas dy vjetëve u kthy, Kështu që s'e kena pa hajrin Londrës. Pasken pa rrajt, a? Jo, e kum pas Kerin atë kohë, e kum pas veç Kerin. Mirë, tash ishalla ti fëmijëve tu ju premton ndryshe. Po, patjetër. Vazhdo ndryshe, vazhdo me muzikë. Faleminderit shumë. Me atë grupin që e kish një emën shumë karakteristik, Temel Band. Po, është është shumë karakteristik për kohën që jetojmë se veç temele janë tu qetë. Temele, temele, temele. Temel Band e tonë ka 40 vjet. Deri tash u duhet me konë në kulm band. Definitivisht janë pak ma t'ri se 40 vjet, unë të kom thonë që janë qashtu, po janë çuna deri në 30 vjet. Muzicienta shumë të mirë. Në album të ri diçka për te? Kangë të reja, do të ketë, besoj, ndoshta për dy javë do të incizoj dy kangë, Nderim Ramadani ka punu gitaristi i Temel Bendit, e do të shkojmë t'i realizojmë te Enis Presheva, te baba i muzikës e quj unë, kështu prej asaj çka unë e kuptoj në muzikë. Suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë. Sponsori jonë një dhuratë Arsikolla, një orë muri dhe një fletore. Faleminderit shumë. E besoj që deri tash ke dilli tash ndoshta mos po vrohet pak. E bën më keq. E ke dillit. Po, faleminderit shumë. Kaq ke për sonte me ne ke sonte grupi, shihemi edhe javën tjetër me prallë me tufan. Natë të mirë. Një pjatë me dhe një sallat me stres Djeli nuk ka lindë edhe pse është bërë mëngjes Drekën e ham me rrena Hajnë tjetë e unë gina Shumë i shoh se si djersitem Ja unë veç të ngrina Unë veç e lypi punën e puna Sot më ik mu Pak ma lëshojnë mjekër edhe pse më ti jam rru Edhe zi dritën bohët të ta shet se mos pi E din që ka kolor po gjinja shojnë bardhë zi Prallë me tufan, stres në një shan Jam i e në net, akti dhe Kosovë.